We here at the ESL Challenger League Season 44 European Division would like to sincerely apologize for our production. This was a grievous error. We will not be working with them again. They have been fired in the 3 seconds it took. But now, welcome to the ESL Challenger League Season 44. We believe in sneak peeks, and there's one right here for what's to come. I'm T-Time joined by Michael, UV Cassidy. Michael, how are you feeling? Yeah, good. I don't know how to. I mean, I feel like I've just seen an entire career just burst into flames. But I hope that can be the for the players this season as well, because there's some good pathways to the ESL Pro Tour, as there typically is, and the ESL Challenger League is exactly where you want to be if you want to take that next step up into the Pro League. Well, listen, these two teams have already been touching greatness here and there. They both made it through to the IEM Brazil qualifiers as well. But before we actually talk more about the teams, maybe we can talk more about the format very briefly, obviously, for those of you guys who are unfamiliar with the changes to the European format ever since the previous season. This is a double elimination bracket through and through, so there are no groups. There's no, oh, hey, it's okay if we make some mistakes, because it's sort of round robin shenanigan. No, no, no. This is Europe, okay? This is cutthroat, this is brutal, this is supposed to be the best of the best, and that's what we have for you today as well. As we look over towards the matchup for the day, it will be Bad News Eagles versus Nine, the Polish powerhouse, or at least that's what I like to call them, even if Michael keeps telling me, hey, it's still contentious, we still got to wait to find out. You know, this season's going to be very important for them. Yeah, no, I think Nine have made some important changes, and I mean, I guess most important of all. Përshëndetje gjithë dhe rikthehemi tashmë me kanalin ton zyrtar tek gjotësin Twitch me Bad News Eagles, ku vazhdon rrugtimi për ESL Challenger League. Pra synimi këto është që t'jemi në ESL Pro League shumë shpejt, duke prit ekipën ton që t'arri në ESL Conference League mas pari, prej konferencës mas nej direkt në Main League, pra ligën e par ESL Pro. Jemi kundër ekipës polake, pra ekipa 9, ku kemi psu 2 disfata nga kjo ekip në kalumen. E dini besoj gjithë ekipa 9 na kanë sjell probleme, por që sonte nuk kemi çka me up dhe do t'jemi t'gatshëm vetëm për fitore të madhe dhe t'i tregojmë Hadesit, Minios, Gufit, Killarit edhe Kese ku e kanë venin në World Ranking shumë ma por se ekipa jon, po ashtu edhe djemt prej humbjeve, pra që i patëm në turnirin e kalum tash tek Gjirafa në CCT, kemi mri me një World Ranking në vendin e 20 prej 17, por që synimi është mrim sa më shpejt, tjetë e mundur në top 10. Pishojmë pra dhe ma pix nga ana e kundërshtarve me një ban në Inferno, Boneja ban Nuke, 9 pick Overpass, Boneja pick Mirage, ban Ancient prej 9, ban Vertigo prej Bonez dhe Anubis, mapa ma e forta në CSGO, pra si që dim gjithë si me lujt në Egjipt, na i farë labirinte. Por që mos të arroj me cej, kemi pas edhe ushtrime saj përket edhe mapës Anubis. Sot nuk kemi qka me hup, vetëm fitore. Mos të arroj me përmend edhe nesër është turniri tjetër apo kualifikimet për Bad News Eagles. IEM Brazil Close Qualifier, mos të arroj me cek edhe në ESL Pro League, pra jemi në upper bracket, po ashtu edhe në rrugtimin për në Brazil, ku nesër do ndeshemi me ekipën Heat, ekipa franceze. Po presim edhe pak deri sa të filloj gjithçka live dhe ta shohim BNN duke shkëlqy në mapën e parë Overpass. Especially because BNA have been one of those crowd and home favorite teams, or I guess fan favorite teams, for when the major cycle comes up, and that's close. Well, listen, before, I want to take the devil topic further, but before that, let's quickly discuss the vetoes as well, or at least what maybe we have planned out for ourselves, because I want to have some time for this one. Michael, I think this one's going to be interesting for me personally. I've got
9 batting out Inferno, BNE taking out Nuke. Those are the standards that we should be expecting. But I've got 9 picking Vertigo. Now, this is where, for me, it gets interesting. Does BNE go for Mirage or an Ancient? 9's generally been going for a second bat Ancient. I think BNE should go for an Ancient pick themselves, but if they're feeling comfort, could lean into Mirage, and then I've got Overpass sort of as the decider as it goes on. You wanna run me through what you've got? Yeah, no, I think those all make a lot of sense. I think there's also a chance that maybe we don't get Overpass. Mos harrojmë pra me u tregu që faqja zyrtare e ekipës tonë në Facebook pra është kjo që po e bojmë share, i lusim moderatorat për një share të shpejt të Facebookit. Po ashtu për gjithë juve programerave, mundësi punësimi në Angli dhe Amerikë. E keni këtë Google dokument ku mundi me dërgu edhe CV-n, regjistrimi nëpërmjet emailës, një numër telefonit, emën, bjemën. Mos harroni me apliku, sepse nuk i dihet fatit, mundi me punu prej shtëpisë direkt në Amerikë apo për Amerikën ose kompani tjera që janë edhe në Angli. Giveaway $500 në Hellcase për juve maraklive, e keni linkin poshtë, tash e po e bojmë share direkt në Hellcase, është një Talon Knife. I lusim gjithë maraklit me marrë pjesë në këtë giveaway, kemi kohë 20 ditë në vazhdim. Në prezantimi shpejt sa i përket edhe kompanive apo kompanisë 3 Folder, që është një kompani rekrutimi teknologjik që specializohet në zgjedhjet e rekrutimit zhvillues pra për bizneset në Evropë dhe Amerikën Veriore. Edhe njerë pra kjo është forma për me apliku, mos harroni për gjithë juve programerave, full stack, backend, frontend, s'ka me rëndësi, mundeni me u punësu në Amerikë apo në Angli. Pra kompania 3 Folders është ajo që ofron një proces për t'ju ndihmuar me gjetë punën e duhur për aftësitë edhe përvojën që e keni. 3 Folders është zgjidhja më e mirë që ju nevojitet sa i përket programimit. Ju falenderoj nga zemra. Na u vonu pak ekipa jon, po besoj që shumë shpejt do t'jemi live. No surprises that they ban out Vertigo. Obviously, you don't want that to be in there, but 9 even letting it get to that Anubis it's interesting to say the least. Yeah, no, if we end up on a third map, I'd be curious to see how much the BNE Anubis is sort of developed because of the fact that they strayed away from it for the first few months, as I think many teams that expect to maybe lose a weird matchup in the lower rungs and maybe get an upset win under them. You don't want to be going headfirst into a brand new map. That's the underdog's bread and butter. They love the new maps because that's where they can put in the most work and maybe get the advantage over you. No, I mean, I don't even anticipate that it'll go that far, to be honest. If BNE come in with some heavy firepower and they've been putting in their reps, they could just completely dominate this game. But this is quite a hard series to call, because as much as there might be favorites at home, I think in recent form, it's hard not to say that 9 could certainly win this one as well. Look, I'm surprised that you're actually siding with BNE on this one, because I've got to go like the polar opposite angle. I personally think this is setting up for what could be a 2-0 for 9. I know it's a little bit reliant on Hades being able to perform an overpass and the like, but I actually think on Mirage they should be in a pretty good position to try and shut down what BNE have to offer. Now, the one asterisk that I would add is sort of the topic that Michael I mentioned, and maybe we can return to later on, which was the Devil Walk angle, which is where how much has Devil Walk had a chance to have an influence on this team in a way where there isn't sort of internal chaos about it, because whenever there is sort of a structural shift with coaches, etc., sometimes very often you'll have a dip in form on some of your best maps, etc., before you're able to come back up. So that's going to be an interesting conversation to look at. And obviously, a history lesson for everyone, who maybe doesn't know Devil Walk and his recent feats outside of being talented and, sometimes being memed upon for his mages versus simples. But it's something we cannot forget, that Devil Walk did coach a team without an IGL for about 10 months or so and managed to keep them in the top 15 in the world, right? When we talk about Fun Plus Phoenix, before that, I think they were under the Godsend banner. That was, I think, one of the biggest
testaments to what Devil Walk is able to do as a coach, and I'm really looking forward to that implementation here in this team as well. Yeah, no, that'll be the fear, is that the adjustment period would probably slow Bad News Eagles down just a little bit, because they'd probably go over things in practice where they'll think about a different structure of playing more defensive and playing more restrained, where, you know, previously they maybe work off instinct and just try and take advantage of that. But when you take that next level up, you know, that all that theory and all that practice will probably pay off in the long run. But in games like this, where, you know, they might feel like the favorites, maybe they let their hair down, maybe they go, okay, I listened to Devil Walk in practice, but now it's my time. Well, we'll have to see, because, you know, personally for me, I actually really love the pickup, because even when you look back and think to the FPX days, just the kind of players that Devilwalk had to work with, like, you know, you've got Modern, you've got Zen, you've got, you know, these players who do like to sometimes just get really crazy aggressive instinctively. It's a great fit, but let's see whether that fit has happened yet, or are they still struggling to sort of put those genes on. We've got to be taking a short break though right now. We've got a small tech issue. As we sort that out, we'll hopefully be back very, very soon. So stay tuned, don't go anywhere. We'll be back with the match in just a bit. What's your style? Get your merch at shop.eslgaming.com.
action as we do have Bad News Eagles as expected, starting off the CT side. Of course, 9 did pick this map up. Messi live pro fillon edhe mapa e parë, mapping nga ekipa kundërshtare 9 overpass. Kalumës nga karo me lytesh, soj përket kësoj mape, por që tashmë me Devil Walk, trajnerin e ri, Bëneja në CCT na tregoj që janë shumë të fort edhe në overpass. Vazhdo raundi I parë nga ekipa kundërshtare me 3 lojtarë në pritje në mid, është I vetëm Hades, ai cili ka rritë futet në playground. Është Flatro që po e bën këtë pritje pranë midit në drejtim për të është edhe Minjo, vazhdon edhe ky kontakt I parë mes Flatros dhe ekipës kundërshtare, 4 lojtarë nga ana e 9 vazhdojnë me një lojë të shpejt për në long, kurse I vetëm është Killar në connector. Një full control e longit, nuk e ka ndërmend të ndalën polakët. Synopsi tashmë me një push agresiv këtu prapa tyre tek Fontana. Por që po e shojmë në minimap, ekipa kundërshtare vetë se kanë arrit të afrohen me një ekzekutim në I side. Flatro në banana për një pritje. Ta shojmë Rigon aty së bashku me të është edhe GX, Synopsi dhe Flatro me nga një kill. 5-3 kjo situatë për ekipën tonë. Mini është ai cili ka realizu një eliminim tek Rigo, por kemi një situatë 4-2, Baba Sinqe nuk dalet. GX në Minion dhe pika e parë për Bad News Eagles. Very fucking easy për ekipën tonë. Qfar retake I shpejt dhe I let me këto dual beretas të Synopsit me një triple kill, një eliminim I Flatros dhe GX në përmbyllet të raundit. 1-0 Bad News Eagles, me njerë një AVP për Gencin aty nga Baba Sinqe. Ju kërkojmë ndjes për reklamën e gjirafës. Tash besoj është shumë ma mirë. Vazhdojmë pa humbur kohë me njëre me raundin e dytë ku në halfbaj është edhe ekipa kundërshtare, kurse Bad News Eagles me OVP të Gencit një B9 tek Senir dhe një famas tek Rigon. Killar si në raundin e kaluar tashmë po e shojmë përsëri vetëm aty në connector. Flatro këtu me një timing të rrezikshëm për pak sot arrin një one tap kill aty. K në drejtim të Flatros. Po e shojmë tashmë edhe Minjo I vetëm pranë mindit, prapa ti gjindet edhe Hades me në AVP e ekipës kundërshtare 9. Një lojtar shumë I mirë në të kaluarën ishte lojtar I ekipës Ents, por që larguan dhe tashmë është në passion e polakëve 9. Vazhdojnë me një lojë të shqetë këto ekipa kundërshtare me 2 lojtar apo 3 lojtar më falin në mid, Killar I vetëm në connector dhe një late game aty nga Goofy në short të bus. Një plagosje apo tek nga Genci tek kundërshtari jon Killar, një big solo nga Rigon që elimino tashmë prej Minios. 5-4 kjo situati vetëm GX ato të kemi rrësi këto për Gencin. Vazhdo Synopsi në ndim për të GX në eliminim të sakt tek Minio. Flatro në anën tjetër, Goofy tek Seniri me atë lark play, GX në killin e dytë tek K, Goofy I vetëm me një MP9. Eliminim tjetër nga Flatro dhe 2-0 për Shqiponi atona. Në loj shumë e mirë. Ishte vetëm një rrezik për Rigonin I cili realizoi një solo pick, por që u eliminua shumë shpejt nga Minjo. Por në fond edhe ndihma e Synopsit së bashku me GX arritën ta këndjellën edhe raundin dhe pikën e dytë për ekipën tonë. Vazhdojmë me raundin e tretë. Full buy tashmë nga ekipa kundërshtare, nuk kemi ndonjë AVP nga lojtari Hades. Ka vendos në rifle mode të vazhdojnë ekipa kundërshtare, një boost përsëri nga Seneri për Flatron, afër tyre gjendet edhe GX me OVP në ti pra një change position prej Gencit. Close connector është tashmë dhe Rigon dhe në toilet long gjendet Baba Carlo. Një default play sikur se më herën nga ekipa kundërshtare 9. Flatro ka arritë të gjejë një eliminim ndaj kundërshtarit K, janë dyshja Minjo dhe Hades që po qëndrojnë pranë midit, anën tjetër Synopsi me një lojë agresive.
I'm curious to see how aggressive. Nërhiet lisit këtu Sinqja I vetëm aty që e zhen eliminimin tek Minion, një situat 5 me 3 shumë shpejt. Vazhdon Sinqja në kërkim tek lojtari tjetër Hejc, I cili po e pret në fejt të smoku tashmë sinopsin të tjetër rrezik këtu për Karlon. Eliminim nga Hejc, po ashtu edhe nga killarët tek Rigon 3 me 2 kjo. Situat për ekipën ton. Një rotate I shpejt edhe I flatros. Gjex me 2 mendje atë qëndroj aty, apo më falni është Seneri, apo afrot në bang apo jo. I vetëm Ginc në short position, në pritje aty më avë në ti, kurse dyshja e 9. Po e shojmë tashmë që po vazhdojnë rrugën e tyre. Por në B-side, Killaro dhe Hejc 20 sekundat të mbetura. Nuk ka dhe shumë kohë këtu për ekipën polake. Vazhdojnë të lëshojnë në Monster. Gjex aty shumë bukur në eliminim double tek Hejc dhe Killaro. Pika e tret për bënen. Qfar loje shumë e bukur kjo nga bëneja. Një falenderim të veçantë edhe për trajnerin ton të ri They Will Walk. Po ankot ekipa jon ushtrime pa nal. Ka 10 orë në ditë Bad News Eagles me suedezin ton të dashur. Unë bërko tashmë në roundin e 4 Gjex me change position në mid me Rigonin. Vazhdojnë me një loj shpejt në mid aty dhe në connector këtu Killaro që eliminon nga Rigon. Vazhdo Rigon të kërkoj edhe killin tjetër në drejtim të midit aty që arritje double kill është Goofy në trejt për të 4 me 3 kjo situatë për shifoni atona në toilet position tashmë Gjex në pritje për kundërshtarit është vetëm një M4 në duart e Kej dhe Hejc që po vazhdon I vetëm në A-long. Gjex aty nuk e ka ndërmen shikus të ndëruar të bëjnë do një mis shot zone të Gjex. Sinopsin anën tjetër tek Hejc, Goofy I vetëm eliminimi sakti flatros dhe 4 me 0 për bënin. Hopa luajmë topa. Qfar strategjie, qfar pozita, qfar trejda, qfar loje kjo nga Bad News Eagles. Po më do këtë shumë shpejt, kena me zjedhë dhe main map overpass. Shumë loje bukur nga ona jon. Po e shojmë tashmë edhe një tjetër baj nga Hejc, ka avë për në ti dhe 4 EK-a në ekipën 9. Vazhdojnë lojen agresive Kej dhe Hejc, dyshja nga 9 në drejtim për në Monster I vetëm Minio me një fake play këtu pranë midit. Hejc ka arritë të eliminimin në Gjex. Vazhdon Kej shumë ofër. Nuk ka info për Kej, do tjetë rëzik I madh kjo për Senerin. Eliminot Senerin nga Kej, 5 me 3 situata shumë shpejt nga 9. Largot tashmë edhe Kej në 30 e shpi shpëton nga Seneri. Hejc në pritje më avë po Killaro që po vazhdon të afrot në connector. Do e shetë edhe nga Minio që po e bën atë pritje pranë midit. Kushtrim falenderit shumë për subscribe. Respekte, shkojnë për fitore kushtrim. Falenderit. Është Killaro dhe prapa ti Goofy që po afro në banana shumë shpejt në A-side. Kurse tresha tjetër me pritje, po ashtu dhe me C4 pranë Monster. Shkojnë 50 sekonda në këtë round. Rekthejmë prapa ato ekipa jon, Flatro dhe Sinopsi dyshja pra që po afrohen. Tashmë në bank position këto Flatro nuk ka fare info për Killaron. Eliminot edhe Flatro 40 sekonda të mbetura. Në tjetër treshja e 9 po lëshon dal nga dal edhe për në B-side Sinopsi nuk ka fare info për Goofin. I vetëm baba shfule që po qëndron në short. Shojmë Rigon. A do të gjejt pak të një eliminim apo do të vazhdoj deri në fund për në save. Nuk e ka ndërmend të tërhiqet prapa Rigon. Rigon aty ka info për Hejc. Ta shojmë këtë aksion të Rigon man. Tërhiqëm prapa ekipa kundërshtare. Eliminot aty Hejc, por që tashmë ka info ekipa kundërshtare për Rigon. U mundua për një ninja diffuse këto baba shfule. Ta shojmë deri në fund. Change weapon për Rigon e kërkon edhe killin tjetër. Killaro me një one tap tek Rigon dhe pika e por për Polesht.
Yeah, he's been burning Pika e parë për 9, pra e filluan roundin me një lojë Very agresive në drejtim. not only Hades Për në bringing Monster in ishte the killi i MVP, parë nga but Hades. Zach, Mos looking harroj to me also Cek, është slip in njëri with nga Rizzo up too, trying to save that ult. sniperistat më të fort I'd në have skenën been e similar CSGO-s, position, Hades. and I think he realized that he'd run out of time to do Do të so. themi edhe AWP më e mirë në Poloni aty dhe po ashtu talenti apo lojtari qysh në Monster që filloi në Pro Scan K, në lojtar shumë i rrezikshëm në rifle mode. Vazhdojmë me raundin tjetër, është pra K përsëri me lojën e ngjashme, sikur se më herët pranë Monster, por që tashmë po vazhdon vetëm me një fake spray aty pranë smokut, kurse kemi 3 lojtarë në connector nga ekipa 9 që po vazhdojnë të kërkojnë edhe një eliminim tek Rigon. Tashmë Gufi e ka këtë info për Rigonin, Killara në pritje për të rrezikë madh do të jetë kjo për Rigon. Vazhdon Gufi me një pikë këto, është një tek, 74 HP për Rigonin që të rigjet prapa, kurse në anën tjetër Jax që po e pon këtë pritje për kundërshtarët, a do të kemi një eliminim të saktë këtu nga Jax. Jax aty shumë bukur, por nuk mungon edhe një trade nga Killaro në Gencin. Gjithçka e barabart, 40 sekonda të mbetura. Tërëse prapa tashmë edhe Kej, 2 lojtarë në banana, kurse 2 të tjerë në long nga ekipa kundërstare. Rigon që gjendet shumë afër pra smokut, pra pati Sinopsi. Ta shojmë këtë aksion. Rigon aty me një tentim, Sinops për një trade. 20 sekonda të mbetura, vazhdon Sinopsi të kërkojë edhe killin tjetër. Shpoton këtu për pak edhe kundërshtari Hades. Eliminot Sinopsi. 3-2 kjo situatë për ekipa 9. Kontroll totale për në A-side nga ekipa polake. Eliminot tashmë edhe Seneri, flatro me një nejtë të sakt aty. Ta shojmë një me 2 situata, flatro me një tentim, por që eliminot shumë shpejt nga Killaro dhe pika e dytë për ekipën kundërshtare 9. Nice try nga Sinopsi, mundua shumë mirë dhe shumë shpejt ta gjej edhe eliminimin ndaj AWP-s Hades, por që nuk arriti të realizojë atë deri në fund. Është një lojë defanzive nga Hades që rrën aty shumë afër në toilet position pranë vallit. Tashmë në Iko around ekipa jon, pra do të kemi një triple nade këtu pranë midit. E ka dëgjuar apo e ka kuptuar tashmë këtë Minjo. Rikthehet prapa dhe Killaro, e lëshon fare konektorin aty. Killaro, Minjo me një bait këtu për bashkëlojtarin e tij, do të jetë rrezik për djemt. Eliminim në Jax, double kill i Killaros, triple kill nga ana e tij. Flatro në fund tashmë me këtë trade. 4-2 situata për ekipën kundërshtare 9. Natro që po e bën atë pritje me AK-n e tij. Inconsequential, but could have some significance to the buy of Bad News Eagles in the follow-up round. And will take the round wins. It's funny, you know, we're starting to see, I think people come to the realization that Do të tentoj Flatro të bëjë një save këto saj përket këtij kallashi. Kurse Sinopsi e ka rrezik këtu apo jo, vazhdon ta gjej deri në fund këtë kill në minion, por është pritja e lojtarëve të 9, nuk arrin atë ke Sinopsi. Pika e tretë për kundërshtarët, kemi vetëm një AK save nga Flatro. E shohim një full buy nga ana e djemve, vazhdon Seneri dhe Sinopsi me nga një M4. O vjen edhe një replay shpejt këto tek Killaro që realizon një triple kill. Jemi live në roundin e 8, shikues të nderuar. 3 lojtarë në met Killaro si gjithmonë në connector dhe Kej në afërsi të Monsterit, kurse ekipa jon me një triple setup në afërsi të Bananas. Kurse në short control është tashmë Flatro dhe në B-side gjendet Seneri. Shkojnë Sinopsi me këtë off angle. Ka afërtisë gjendet edhe Rigon dhe pashtu Jax në toilet. Really prioritize the strategy and firepower are nice, right? But yeah, it's just strange because they nerfed 2 weapons that are better on kemi një boost side. Këto për sniperistin Hades, por që nuk është asnjëri nga lojtarët tanë këtu në long.
I don't know exactly what's Të being vazhdoj done disha here, Gufi but dhe I Hec kinda like në it. longa po jo është Mina e cili tenton të hap lojën pran midit, por vjen eliminimi i shpejt i Sinopsit në të 5-4 situata, 50 sekonda tashmë në këtë round. Loj shumë e qetë nga Hec pran midit. Leaning tower. The moving one is definitely new. 3 smokes, 2 flashes. All you've got to try and penetrate into this B bomb site. Duan With të 35 seconds left and hapin lojën në CT's medat having të militarin literally Minjo. 4 smokes. This is going to be a hard Tashmë time. ka ndryshuar mendja dhe vazhdojnë ekzekutimi për në B-side Might nga be a little bit ekipa too late kundërshtare. considering Kemi Scenario 3 down lojtar under in the water në position, Monster so they dhe have to do so much Hec, work ai because cili one po e back bën një to late game using his aty. own smokes defensively. Pikërisht në He's Monster behind MVP, the vazhdon defense, Killaro dhe Kej me and the këtë tease spray is për të Baron, smokut. already forward. GX aty shumë bukën në pritje për të 4-3 kjo situatë. Gufi në rigon Sinopsi me këtë super eliminim për të smokut tek Gufi. 3-2 situata për Bad News Eagles. Vazhdo flatrën në tjetër me një wallbang. Eliminim nga Hec. Në flatron Sinopsi me një trade. 1-2 situata për Hec dhe Baba Carlo në quad kill. Çfarë audi bukën nga Sinopsi. Shpoton ekipa jon një super i tek. Çfarë eliminime nga Sinqa jon. E po si e realizoi atë play të sakt. Me një spray për të smokut. Killi par në mid në Minion dhe double killi në përmbyllet të roundit nga Baba Carlo. 5-3 për ekipën të shikus të ndëruar. Vazhdojmë në roundin e 9. Për sëri jemi në full buy aty ekipën kundërshtare 9. Ishte pra dhe një plantimi bombës i realizuar nga ana e tyre, që ja mundson një ekonomi më të mirë ekipës kundërshtare. Ka ndryshuar tashmë taktikën ekipa 9, po vazhdojnë me 5 lojtar për në drejtim në B-site aty. Do të kemi një execute nga ana tyre, vazhdon ky ekzekutim. Seneri dhe flatrën në pritje për ta eliminohet Seneri nga Kej. 5-4 kjo situatë me njerë për 9 team. GX në CT position është i blokuar prej smokut, flatrën në pritje këto në water position. Një trade nga Gufi. Will be traded at the very least. A grenade to the back of GXX's bomb will not be helping him walk back. Do të kemi një boost për Ginsin, apo është Rick Gona i cili e ka tashmë dhe info në ekipa kundërshtare për të eliminohet edhe Sinopsin nga Hec. Të reshje prapa e GX dhe Rick Gon do të mundohen të gjejnë do një save, sepse e vështirë do t'jetë ky retake nga ana e tyre. Të rishën prapa dhe ekipa kundërshtare po e shohim Hec nuk ndalet tashmë. Po e blokon edhe pozitën e Bananas pran midit. Rigon në CT position aty qëndron për një pritje të gjej, ndoshta edhe një eliminim dhe GX në bank position. Meloj shumë e shpejt, nuk e prisnin këtë execute aty Seneri dhe Flatro, e po si u eliminua dhe Seneri, e pastaj mbeti prapa i blokuar edhe GX nuk arriti ta ndihmoj me utilities edhe Flatron ishte i blokuar pra me atë smoke në drejtim të CT's dhe ishte Flatro që qëndronte i vetëm në water position. 4 pik për ekipën kundërshtare 9-5 për BO3. Një ekonomi e dobët tashmë shikues të ndëruar nga ana jon me një Deagle, P250 dhe USP tek Sinopsi, Sener dhe Flatro. Vetëm një AVP dhe M4 save nga Rigon dhe GX. Vazhdon Killaro me këtë lojë të shpejtë. Rigon në pritje për ta shumë bukur. Një boost aty për Rigon, por që Killaro me një Molotov drejt tyre gjen një double kill, por është edhe Seneri që ka arritur të eliminoj tashmë dhe Kane, gjithçka e barabartë 3-3 kjo situatë. Me një Kane në duart e Flatrës, snipe i Gensit aty. Në e saj që po e bën këtë pritje, Hec nuk e ka fare info për Gensin, por që tashmë vjen një miss shot nga GX. E ka kuptuar këtë Hec dhe e realizon atë kill në drejtim tek Gensi on. Vazhdon Seneri me një lojë të shpejtë, ka po në duart e tij Seneri, por që nuk ka fare info për Gufin dhe Minon në long. Flatro në trak ka ngecur, por e ka këtë info Minio për të eliminot edhe Flatro barazot që ka
5-5 nga ekipa kundërshtare. Win that fight. Dangerous duels there for Bad News Eagles. They did get a couple of kills and there was certainly a chance, but Ishte një miss shot aty dhe një info për Hates. Që arriti shumë shpejt, eliminoj dhe Gincin. Shta do të kemi një replay nga regjia, apo jo regjia total në gjumë. Again, another one of these single dominoes topples over. GXX taking Para zonë që s'ka roundin 11. Full buy, ekipa jonë tashmë me atë save. Definitely bought more time for his teammates to activate. Atë hold buy nga treshja Sener, Sinops dhe Flatro. Dhe loje qetë tashmë nga Minjo me fake utilities soj përket midit. Se 4-shja tjetër e 9 po mblidhen për një ekzekutim. Nështë split në B me 2-3 lojtarë në shore dhe 2 të tjerë në B. Long apo jo. E kam vendos të futën në monster për sëri. E ka këtë info tashmë Seneri. Shumë bukur pa qazim këtu në double kill. Eliminimi shpejt nga Seneri. 5-3 situata tashmë është edhe info për Flatron. Triple kill i Senerit. Një eliminim nga Sinopsi Hates në trejt për të vazhdon qaza jo këtë nuk ndalë dhe quad kill i qazës. Më në fund Seneri heq qëtëron për aty soj përket edhe B-site-it dhe blokon gjithçka për ekipën kundërshtare. Mos të harrojmë shikus të ndëruar, na duhet shumë më shumë pik. Të jemi në avantazh soj përket overpass sepse të gjithë e tim në T-side është shumë e vështirë. Ti gjejmë ato taktika apo edhe rrugdaljen soj përket ekzekutimeve në B-side dhe në A-side. Jemi në roundin tjetër. Double play këtu në connector është Rigona i cili e bën këtë pritje dhe eliminon killaron, por nuk mungon edhe trade i Gufit. 4-4 situata është Gufi vetëm në connector. Hates në playground dhe 2 lojtarë të tjerë në B-long dhe në short me Kane. Shojmë 3 lojtarë në B-side nga Bad News Eagles, GX i vetëm me AVP në back position. Do të kemi përsëri loj në B-side këtu nga ekipa 9 apo jo në pritje. Carlo Mat super flash për Flatron që do të realizohet një pik i shpejt, ndërsa ka Flatron shumë shpejt në drejtim të Minjos. Një kontakt aty me Senerit dhe lojtarit të shortit Minjo në double kill tek Shaza dhe Flatro. Sinopsi vazhdon këtu, eliminot edhe kjo nga Hates, rrezik i madh për Gencin. E vështirë të realizohet në anën tjetër edhe një retain nga Genci, çka na ka mbet vetëm një save. Çka ndodhi këtu? Ishte Minjo me double kill apo edhe spray transfer në Senerin dhe Flatron. Very difficult circumstance to come back into it. Goofy spamming his position and GX që nuk e ka ndërmend të largohet. Vazhdon të bëjë atë pritje, është Goofy dhe Hates dysha që po qëndrojnë tashmë në T-spawn. Rresje prapa dhe Minjos. Loj shumë e rrezikshme kjo, saj përket edhe ekzekutimeve në B-side nga ana kundërshtarëve. Para zogjës ka shikues të nderuar 6-6. Rezultati do të jetë problem i madh në T-side, por që ndoshta është edhe herët me fol ta shohim, po vjen edhe një tactical pause. It does also strike me that I think Nine are probably more comfortable in their after plans on this B-bomb site more so than A. No, even just, it seems like such a long time ago that we looked at a proper A side hit where post plants actually mattered. But, you know, reminded of how that pistol played out with how boxed in they might have felt with the speed that they went in with. You know, when they get in these entries into B, you can see how quickly they're setting up into water, into short, and into long. Just they look like comfortable positions to play the after plants. And his Eagles are just losing too many numbers before they even end up in that affair. The one blunder we've seen from Nine was when they tried to get default edhe ekipa kundërshtare në connector dhe mid. Kurse lojnë më të rrezikshme me pikë që kanë arriti fitojnë më shumë të pra e pam që ishte kjo loja me execute në
pi... for Hades. Still going with rifles, maybe anticipating that it will be a lower buy. Tashmë e kanë kuptuar që janë në low buy edhe ekipa jonë dhe po e shohim një default play nga ana kundërshtarëve. Gjeksi ka arritë të futet dal nga dal shumë afër në long. Shumë afër të i gjindet edhe Minjo, Goofy dhe Hades që po e bën atë pritje. Ndërtojnë edhe fleshat në drejtim të Gencit. GX këto me një miss shot në Hades. Eliminot Genci. I mean, if he wants to. Didn't even want it. Damn. God. Vazhdon Minjo Së bashku me lojtarën e tij Hades në drejtim të longut kurse treshja 9 po vazhdojnë për në B Monster. E ka kuptuar tashmë që ka një boost aty dhe po qëndron shumë afër edhe Seneri. Minjo me një tentim tjetër e realizon edhe këtë kill. Në low HP e kemi sinopsin, kurse Flatro me një Kevlar dhe një Deagle shumë afër në CT position. Ndëgjuar edhe ekipën kundërshtare që po vazhdojnë executin për në B-side, një eliminim i Flatros te Goofy dhe trade i shpejt i Hades që realizohet edhe pika e 7 për ekipën kundërshtare 9. Now that will be disappointing. He does. Oh my god. The efficient. Nërsa duhet vazhdojmë roundin me një lojë agresive. Në short ose me ndonjë pik në long. Sepse deri tash patëm vetëm një lojë pasive saj përket edhe B-side-it apo Monsterit. Vazhdon ekipa kundërshtare sikur që më herët një boost këto nga Hades që eliminon Senerin. Prej T-spawn për sëri loj e është për në B-side nga ekipa kundërshtare. Flatro në pritje për ta nuk arritë të gjejnë ndonjë eliminim tjetër. Minjo me njerë me këtë trade tek Flatro, 4-2 situata për 9. Rigon dhe Gjex. Rapa në T-spawn. Besoj që do t'jetë për sëri një save për ekipën tonë. Oh no, I just mean like either side, right? You know, like left or right. It's a smack dab with like, you shall not pass Gandalf style. Pra është loja në gjashme me këto ekzekutime nga ana e 9. Over my dead body. Që shumë shpejt po e shohim edhe pikën e 8 për ta. Solid showing so far from 9 on the T side, some great adjustments as well. Se ekipa jonë nuk ka ndonjë ekonomi shumë të mirë. Vazhdojmë këtë round. është ta me ndonjë Famas apo MP9 nga treshja Sener Snops dhe Flatro. Even in the round where they got like an early entry on Hades and Kai would also sort of leapt through the monster tunnel. Boost shumë i shpejt që nuk e prisnim fare atë boost nga ana e kundërshtarit Hades. You're happy to play the numbers. Arriti të gjej killin tek Seneri. Me një tentim nga ana e qazës për kërcim në B-side nga Evan. Vazhdojnë këto Kay dhe Hades. Një lojë agresive, por që tashmë Flatro vjen me një kundërpërgjigje të shpejt dhe arrin eliminimin e Kay. Ortej smokut. Laro, Goofy dhe Minjo pran midit. Po shohim edhe tërheqjen tashmë të Hades nga B-ja shumë afër në mid. Është gjithë ekipa e 9 pran midit. Që po shihet në këtë round do të kemi një split për në A-side me 2 lojtarë në long këto apo 3 lojtarë në long, kurse Hades me AWP-n e tij i vetëm në banana. Rigon shumë afër këtu. Ndër lojtarëve të 9 që e gjen vetëm një kill te Goofy, Killaro me trade për të. 4-3 situata, një tentim i Gencit, por që e gjen vetëm një tag tek Killaro. Flatro që nuk dali tashmë me eliminim të sakt tek Hades, Minjo në trade për të. 3-2 situata në low HP kemi Killaron, Minjo në 70 HP. Opsi me një AVP të kundërshtarit Hades.
This is very awkward. They're making presence over towards B. They've completely given up all A side Po control. drejtohet për në connector, Sinopsi tashmë ka committed to the B play. drejtarin Minjo Sinopsi knows what's up. në monster dhe killaro këtu që e gjen edhe eliminimin për të shfar loje bukur nga Sinopsi. Është bërë drop edhe C4. Shumë shpejt pika ashtot shikues të ndëruar. 1-3 Minjo. Shumë e vështirë për të që të gjej. Një këllaç eliminot edhe Minjo. Loj e bukur nga Sinqa në këtë aksion. 8-7 pra ky half time. Dhe shumë shpejt do të rikthehemi në pjesën e dytë pra në T-side Bad News Eagles. Njerë mos të harrojmë faqja zyrtare në Facebook e Bad News Eagles. Në Hellcase e keni giveaway në $500 që do të përfundoj brenda 20 ditëve. Për juve programerave, ju kësha lutë me dërgu nga një CV në këtë Google dokument dhe pashto channelin e Gjocit në YouTube. Për juve që nuk keni mundësi me i përcjell lojt live, gjithë highlightsat e lojve të Bad News Eagles mundin e me gjetë tek official channeli i Gjocit në YouTube. Eight to 7 for 9, despite them losing out the pistol and the early few rounds. Did manage to claw back a few more, even if it did looks like... Jemi live në pjesën e dytë në T-side ekipa jonë 8-7 për ekipën kundërshtare 9. Yeah, might have felt like they'd lost grip of that half. Had a great opening to this game. Vazhdojmë për neja me direktor në connector. Apo janë and losing, sorry, investments to a lot ata of these lojtarët pistols, që this po one drejtohen për add në up towards the tail end of that connector half as këto, kurse i vetëm merceneri Wanna be stable in their economy, po e and bën atë imagine pritje. Ryan, what Anë a- tjetër Hades what a tashmë good ka start full themselves. info.
of information Sa i for përket Hades to work pozitës off së of, midit no dhe really breaking down the playgroundit. setup here for 9. No one getting over antsy with how they've set themselves up in the early stages of this round. Bad Eagles will be given a Vetëm lot dy of lojtarë control gjenden, over towards apo më Connector falni, janë and 3 short lojtarë order. këtu me Hades i cili ka rritë të bëj push. Be a little Dhe është suspicious full when there's info për just no bashkëtarët e aggression, tij, no CT kurse spacing dy të tjerë whatsoever. qëndrojnë në banana, është Killar dhe Minio. Minio tashmë me këtë lojë agresive që Oh, e gjenja kill në flatron, nuk mungon edhe trade i Gencit. very quick. Gjithçka e barabartë. Eliminim tjetër nga Goofy tek Very Rigon, violent point of view for Rigon. që But, tentoi të he futet is në also gonna take kontakt, him out, është and Hades Hades on the tashmë flank will brapa whip out a couple of Gencit. shots. GX Eliminot actually gives him a GX. second chance, and Seneri this one këtu he will që take advantage po of tenton me Scenario një as well. të re Able dhe to find realizon the atë deri në initial fund. kill, will be able to get it later on, Tjetër but edhe meanwhile, Sinopsi the bomb is ka fully rritë futet isolated në on the A-side. bomb Killaro site, në and Sinopsin. now has been 2 dropped. minuta situata Scenario all për alone 9 timi, on vetëm 1-on-2 Seneri po ashtu and është no në bomb. low HP apo në half HP. Ku gjendet në toilet, rrezik e madh. Well, they got Këtu për confirmation on where he Chazen. is now. Round becomes harder and harder. Time is against him as well. 20 seconds Shohim deri on në that fund. clock. 20 sekonda të mbetura për Senerin, një kontakt mes tij dhe Gufit. Vazhdon Shaza, Shaza, ka info për Killaron, por që eliminohet deri në fund dhe fitot raundi i parë në City nga 9 dhe pika e 9 për ta. I don't think they were quite comfortable with just how much room they were given to a certain degree. Shpresojmë që t'jemi full eco dhe të vazhdojmë me njerë pas pikës 10 nga ana kundërshtarëve, t'jemi të gatshëm me AKA Bad News Eagles. But then we saw, you know, simultaneous aggression Të out of the tentojnë connector as ta well as over rikthejnë at the B edhe bomb site. lojën. Very curious why they split up so heavily. Që është shumë problem në ti side. Flanking the flankers on the 9 side, it just was kind of all over the place. Like, I have to Është comment një on the fact round that GX default, actually peeks back një up round shumë over i the qetë back nga ana of jon. Hades and gives Do him të a presim second shumë për chance. do një When ping nga ana there is kundërshtarëve. someone from his team trying to flank Në Hades tjetër in kemi his edhe back kontrollën e position. shortit nga lojtari K me një MP9 afër tij që gjendet edhe Minio. Both the flanks weren't exactly the most pristine. Kurse Hit them dy in the eyes lojtarë before they killed them. të 9 është Killaro dhe Hades që po GX qëndrojnë is në very banana eager dhe to në show long. off his beautiful eyes as well. Yeah, round was certainly between 2 points. There's certainly been B&Es if they were, I think, a little bit more together. And 9 Sinopsi aty me një That's gonna open things up. If you're one Synopsi, tap tek they kundërstari want Hades space është from Killaro me Hades kundërpërgjigje gets tek punished. Flatro në While they cannot make any sort of progress over towards Connector, Banana. there is at least the lurk of Scenario that's hoping në that he pritje can vazhdojnë të establish something. shëndron ekipa jo Seneri shumë bukur ka gjetë një kill tek Goofy, por është një kill i ketë këtu në afërsi të konektorit Minio, po ashtu të Sinopsi GX me one tap tek Minio. Well, Rrezik këtu për Gencin, nuk e ka atë info K për të, ta shohim se çka do ndodh deri në fund. Do të bëj check këtu K. E gjenat eliminim të Genci për sëri Seneri 1-2, 30 sekonda për të. A do të shkoj për një save Seneri apo do të vazhdoj të kërkoj edhe killin ndaj kundërshtarit K. A shohim 15 sekonda për Chazen. Okej, tashmë ka rritë të bëj pikë këtu në drejtim të tij dhe eliminot Seneri. Eliminot edhe Seneri. Ecën në për kanalizim aty në fori i Chazës. Pika e 10 për ekipën polake. Një full buy nga djemt. A do të vazhdojnë ekipa jonë me një default play apo do të mblidhemi të gjithë së bashku për ndonjë ekzekutim. Sikur se edhe 9 sa i përket edhe Monsterit aty apo B-site-it. Është e kundërta shikues të nderuar, vetëm Flatro gjendet pra në atë pjesë. Kemi 3 lojtarë në lojë shumë të shpejtë, Sinops dhe Rigon, pashtu edhe GX afër tyre, kurse në connector gjendet Seneri. Hades ka arritë eliminimin e Senerit në connector. Sinopsi tashmë me një lojë agresive. Rigon në tjetër dhe Flatro në eliminim tek Goofy në B-side. Një trade nga Killaro për Rigon. Gjithçka e barabartë 3-3 kjo situatë, eliminohet tashmë dhe Sinopsi nga Hades. Çfarë po ndodh këtu me ekipën tonë? Një timing jo i mirë për Sinopsin aty, ishte Hades ai cili arriti të bëj pritjen e duhur. Por siçen GX dhe Flatro në këtë round. Po hym edhe në 50 sekondë në roundit. Killaro është i vetëm në side në pritje për Gencin. Ta shohim këtë pikë të Killaros. Nuk ka info për GX.
A do të kemi një kill nga Genci në drejtim të Killaros apo jo? Zjeks aty shumë bukur dhe para zot kjo situatë 2-2 të reshje prapa Gencit. Hejtës është ai cili po vazhdo një rotacion saj përket e sajtit kurse i vetëm është Kej në B-side. Flatro që po afro dal nga dal në drejtim të Kej. Ku ka rrit të futet në backside apo në water position. Që kjo do t'i sjell të lashe Flatros është një pozicion shumë i rrezikshëm, por e ka! Arrit ta shatë Flatro. Një one tap i Kej, double kill i Kej këto, pika 11-9. Pika e 11 për ekipën kundërshtare 9, çfarë lojë nga Kej. Nine have been losing a lot of players so far Çfarë on timing. their gun runs as well. Në momentin e dur vazhdoi të bëj pika aty dhe Kej. Ta zgjedhë killin e Flatros shumë bukur. Ishte edhe loja në fillim nga Rigon dhe Flatros që e gjetën nga një kill shumë të shpejt. Por që ai trade i Killaros nuk e lejoi Rigonin të vazhdojnë në lëng dhe pashtu killi i Hades që eliminoi Sinopsin në afërsi të Bananas. Vazhdoi me Flatron këtu një tentim i tij në drejtim të Killaro, tërheqje prapa nga ana kundërshtarit. Kemi 3 lojtar tashmë apo triple setup nga ana e 9 në B-side kurse Hades dhe Killaro të vetëm në A-side. Boneja po mbledhen dal nga dal në afërsi të midit apo Bananas këtu. Shojmë vazhdo në Hades të poj pik në drejtim të djemve. Ato të kemi një trend nga Boneja, se nërë dhe Rigon me nga një kill. 3 metra situata, vazhdo një pik i Kej aty në stairs. Ishte minjo, por që por shëndetet nga Rigon me një one tap. 3-2 situata për ekipën tonë, Gufi me një nade. Po ashtu edhe një nade tjetër nga Boneja. Në half HP e kemi kundërshtarin Kej, Flatro me këtë pritje të bukur këtu në anën e majtësoj përket edhe stairsit. Na shojmë Kej që do të tentoj të futet i pari apo jo është Gufi ai cili eliminoi Rigonin. 2-2 kjo situatë, eliminoi edhe Flatro. Kej në të senerin në Kej, Gufi në senerin dhe pika 12 për 9. Pika e 12 për Poleqt. Shumë ofër ta zgjejmë këtë round në favor për ekipën tonë, por që e pam se si Kej arrit eliminimin e Flatros në anën e majtë stairs position dhe përmbyllja e roundit direkt në senerin e A-side. Ishim shumë afër pra, shikues të nderuar. Ato tigla të Rigonit dhe senerit. I think we have seen so far the shift in pro play. A4 and A1S I think is about a 50-50 split these days. E tashmë po vjen kjo loja e shpejt e Bones në drejtim për në B-side. Kemi 3 lojtar nga ana jon që po futen në short. Është Minjo e cili me një wall bang realizon një kill tek Sinopsi në B-long. Kej tashmë tek Flatro. Kej nuk dalet në double kill edhe në Rigon Gjeks në pritje për ta eliminot edhe Genci. Nuk ndalet Kej në triple kill. I vetëm Baba Qazim në pritje këtu pranë shortit dhe monsterit. Çfarë lojtari Kej është, një lojtar shumë i mirë, shikues të nderuar. Minjo me atë wallbang që nuk e lejoj Sinopsin të vazhdoj me utilities në drejtim për në B-side dhe ndihmën për djemë që qëndroni në short. Pas vdekjes së Sinopsit e pam që nuk kishim do një support të fleshave në drejtim të shortit dhe ishte rruga e hapur por Kane i cili realizoi një triple kill shumë të shpejt. Pika e 13 për ekipën kundërshtare. Tashmë kemi një ekonomi që na mundson të vazhdojmë me një full buy. I wonder how much do you know when they stop Tactical pause. I think it was Ta shohim se a do të kemi ndonjë ndryshim nga trajneri on Devil Walk. No, Devil Walk joined in January.
Right, that's what I was trying to remember. Might have, you know, as with many coaching and sort of analyst roles, you know, before Përfundon they edhe kjo tactical timeout join, they maybe work with the në team a full little buy behind the ekipa jon scenes. me 5 IKEA. Could have actually come in earlier, but who's to say? Only double. Neri tashmë i vetëm me një play në connector afër tij që gjendet edhe Rik gëm pran midit, por që është në half HP. Loja agresive ekipës kundërshtare nuk ndalet, është Minja e cili realizon këtë kill ndaj Rigon. 5-4 situata shumë shpejt për 9 team. Vazhdon se Neri bashkangjitet me Flatron dhe Genci në short. Kurse prapa qëndron Sinopsi duke bërë këtë pritje për ndonjë push të Minjos, por që po e shohim në minimap. Kundërshtarët janë të rrequr prapa dhe janë në A side. His score, just in case. Yeah, his score is a little bit inaccurate. Është Kufja e cili check that out and get back ka to një you about it as pozit. well in just a bit. Ato në afërsi të Monsterit dhe po ashtu ai boost apo pozicion tjetër nga Kej. Nuk ndalet Minjo, ka një wall bang tashmë, kanë dëgjuar edhe Gencin. Në short aty Minjo. Flatro me një pozit të rrezikshme për kundërshtarët në anën tjetër, se Neri që ka rritë futet në long, por është një jiggle ping nga Killaro, ka realizuar një info Killaro për ekipën e ti të reshje prapa SNR Jax me Sinopsi këtu me një 3 të Flatros dhe Carlos. 3 me 3 situata, Minjo në water position, Hades aty në heaven me AVP. Vazhdon Minjo, nuk dalet në eliminim tek Sinopsi. Killaro tek Flatro. Minjo në përmbyllet raundit dhe pika e 14 për 9 team. Second B-bomb side play. I mean, what a performance coming out from him, and just the diversity he's actually shown us. Yeah, not only being a reliable anchor player in certain circumstances, you know, Si po shihet, si se pam në fakt deri më tash në City side ekipën 9 po vazhdojnë me 2 lojtarë deri në fund në long për kontrollimin e midit apo playgroundit, pas asaj info po tërhiqen prapa. Realizojnë një pritje për djamt me 4 lojtarë në B-side, kurse Killaro po qëndroni vetëm në A. Me ato jiggle pikat e ti apo kërcimet për ndonjë info, pra kjo ishte loja e 9 team. Sa i përket City side-it, vazhdon loja e njëjtë, pra është vetëm një lojtar që po bën push këtu. Tashmë Killaro nuk ndalet në double kill. Killaro GX në kërkim për të ta shohim Gencin. E gjen këtë trade deri në fund. Hades në tentim për ndonjë kill në drejtim të Gencit. It's just a position that you cannot commit to for so long without expecting death. Eventually, Minjo is a sharp knife. Në eliminim të Gencit tashmë prej connector. Hades këtu tek Sinopsi, se Neri i vetëm në këtë round, çfarë loje nga 9. The speed at which they're landing these headshots, it's not giving many chances to respond. You know, I guess the best opportunities we've seen from pa besueshme kjo 15 me 7, pra është edhe map point nga ana kundërshtarëve. Deri më tash nuk kemi arritë të gjejmë ndonjë round apo pick në T-side, si që ka dhe më herët overpass, pra është një City side map. Përsëri ajo loja me një lojtar full agresiv për info në mid. Tjetëri në pritje në heaven aty dhe 3 të tjerë në B-side, tashmë që realizot një kill nga GX në Hades. 5 me 4 kjo situatë për Bad News Eagle, është se Neri e cili po shëndron më falin entry. Position apo në pritje pran smokut në Monster. 2 lojtar të 9 në pritje për të eliminot se Neri nga Gufi. Gufi në double kill, Kane Ndim për të perfectly played. They were blind as a bat as well. They just couldn't get through the monster smoke. Na u kanë bo e gjek shikus të ndëruar. Shkor dhe ship e gjela na u kanë bo kjo ekip. Por mos të arrojmë, kemi një best of trash sonte. Në mapa tjetër që po në pret është Mirage mapping nga jon dhe Decider map Anubis.
50 sekunda këtu Rigon me një eliminim të saktë Kej këtu. Është edhe Gjek që po afrohet dal nga dal në anën e djathtë të tij, është edhe Gufi, eliminot edhe Gufi nga Gjeks. 2-2 situata, 35 sekunda, Minjo në dildo position, eliminon Gecin, Killaro në heaven. Ta shojmë këtë round, Rigon atë nuk ka info për Killaron, 16 me 7. Përfundon mapa e parë, fitot ky mam nga ekipa 9. Do të rikthehemi në mapën e dytë në Mirage, mos u largoni, rrini me ne. Shpresojmë që të rikthehemi në Mirage, në mapën tonë më të mirë deri më tash. The Bad News Eagles. And it felt like it was still kind of up in the air for most of that first half. But yeah, as soon as we got into that 9CT side, it was a completely different beast. Good decision making from players like Kemi një pushim të shkurt sikur të ndëruar. Rikthehemi në mapën e dytë Mirage. Ju faleminderit, mos u largoni, rrini me ne. And that's not something that we can actually say happened too much with Bad News Eagles, aside from maybe taking priority on short. We never saw many of the B players go A and the A players go B. We know we typically just saw them prioritize different areas, and they didn't always hold them. And look, although maybe the offensive side was a bit more one-dimensional as far as the B-bomb side was concerned for 9, you're right. The diversity we saw in CT definitely more than made up for it. That being said, though, coming up next is Mirage. That's where we're hoping to see similar diversity and maybe a bit more performance from some of the individuals of Bad News Eagles as well. But we're going to have to put that on hold as we go to a short break right now. When we're back, we'll be able to continue to see whether the Eagles soar or will they just be on a poultry menu in an unnamed restaurant in Kosovo.
Team Liquid as they find 14. And this is the buy that FaZe saved for. They have to win this gun round. Carrigan at the helm. What does he call when his team need a round win the most? They are desperate for it right now. Happy with that one. Very tough angle from Nitro. They look relaxed on the Liquid side. Ooh, OC Wow. looking to take some liberties now. Looking to make things real tough. Will there be a flash or will it be dry? It'll be dry and OC will deliver. How do you respond to that? That's the last thing you're expecting. OC 3 meters away, maybe 2 with an AWP. So bold. I was asking the question, what do FaZe do when they need a round? Well, Liquid could do with this round as well, and they're the ones making proactive plays. Naf pushed into the apartments. At a minimum, he will get early information, but the rotate is far away here. Naf finds one and gets back to safety. This could be curtains. The guillotine is getting closer and closer for FaZe Clan. Perfectly played from Naf. That's all he needed. I don't know how FaZe get back into this round. They've got 45 seconds to do it. They need entries. They need to avoid trades. They need a lot of things. OC has a nasty angle. And Elige is making the right play as well. They're in a trap. They surely don't survive this. Rock's looking for Elige, trying to rotate now towards the A bomb site. Smoke is up. 20 seconds to plant the bomb. And Yakindar's in Palace. Rob's in the red. 9 HP. Kills OC at the very least. But there's a trade from Yakindar. Match point, Spodek point for Liquid. And Liquid look calm. No reaction. They know the job's not done, even though that's the hardest round to win. They don't show signs of pressure. They make proactive plays. They get up to the 5v3 and close it, and look at the buy for FaZe. They need a miracle. They need to come up with something right now. Otherwise, Katowice slips away from them. Could it be the B play? Smokes out early from Spawn for FaZe. It's a B rush. It has to be. They've got to take 9s. Twist makes his way in with the Mac-10. Spots one, but Yakindar delivers. Looking for a second. Rain to trade. Down goes Naf as well. They've made it onto the bomb site. They've got the bodies, but there's a molly. And he has to move. Has got to come off the plant, Rain. The HE going as well. Avoiding as much as he can, but he'll fall to the flames eventually. Someone's got to collect that bomb now. The utility's disappearing, dissipating, it's dissolving. There's a flash for Ops, and that's about it. A Tech 9, a Mac-10 and a Galil. Team Liquid trying to shut them down. 2 coming in from the market. Elige wondering what might be around him. Carrigan not in a too shabby a position. Looks to his right, dead from it left. Nitro and OC making it down to Brokey, and they've done it! Liquid make it to the Spodek, and FaZe go home. We're not bitches now. Liquid hype as hell. They come through in the clutch. They come through in the tight scenario at the end. And for FaZe, you can just feel what it means for them. That's a broken dream. Liquid brought their A game to Mirage. Fantastic first half. Come back in the second. Broke FaZe's money towards the end. They just didn't have enough. Ran out of gas. Liquid make it to the Spodek. FaZe will have to reflect. Great series between them. Great friends on both. And almost instant. They're going down over into the B-bomb site. Goofy quickly eliminated. Vazhdojmë me mapën e dytë në Mirage. Yeah, raring to go after a Ju kërkojmë falje se pat një delay në ESL derisa shiten edhe mapën live direct. Hejt tashmë a separated fight inside of the bomb site, but e një klash një kundër dy pari Gunmania tregon venin dhe pika e parë për djemt. Fitohet përsëri në raundi i parë, sikur se edhe në overpass nga ekipa jon. I've never seen those. Not often we look up on maps. We always just look ahead. True. Shpresojmë tash për një fitore sepse gjithë e dim që mapa jon më e mirë është Mirage.
always surprised me when people were like, look up inside a palace, there are windows and there's like balconies and all this sort of. Shohim flatrën në BO3. I did see that. Kemi një default play me një lojtar në mid, flatrën në under dhe 3 të tjerë në abs dhe në ramp. Është Genca e cili po vazhdon të afrohet në abs, Seneri me një eliminim të shpejt këtu tek Goofy në mid, Rigo në double kill, Shazajo nuk ndalet dhe triple kill i Senerit. Salot këtu nga Shazajo i dashur prej midit e deri në connector. 2-0 për punën, vazhdojmë me raundin e tretë. Përsëri me 2 me këtena do të qëndroj ekipa jonë. Nëse që do të kemi edhe një play të shpejt nga ana e djemve edhe në raundin e vazhdim. Shije në mbajtja aty 2 me këtena nga Seneri dhe Sinqia. Vazhdojmë për në ARM këtu të mblidhet ekipa, është vetëm flatra i cili po shëndron në mid aty me fake utilities që po të rresh ekipën kundërshtare. Kemi edhe një double push në under nga dyshja Kej dhe Minjo. Në anë tjetër është futur Seneri në entry position afërsi në City këtu, por që eliminon nga Hades në mënyrë jo të mirë dhe një tjetër kill këtu nga Goofy. Në ndim të bashkëtarit të ti Hades është në loj shpi aty main AWP-ja e 9-ave. Në half HP kemi edhe Minion. Shojmë flatrën në mes të A-site-it këto. Goofy nuk dalit në eliminim për Getsin Kate tashmë në Rigon dhe killarën në përbyllet të raundit pika e par për 9. Qfar retake i shpejt nga ana e polakve. Allaki për shazën aty në City nuk arriti ta që eliminimin në ticket position mat me këten, edhe pse ishte një kundër përgjigje shumë e mirë nga ana jon, e pam që ishin 2 lojtarë në under push nga ana e 9, 2 të tjerë në B-side dhe Hades që qëndronte i vetëm në ticket. Nuk ishe mundësi më të mirë deri më tash që të fitonim edhe raundin e të ret ekipa jon. Vazhdoj me flatrën dhe Rigonin që po qëndrojnë under dhe në B-Apps. Seneri së bashku me Gencin në mid këto dhe Sinopsi vetëm në A Palace. Shojmë Sinqia vazhdon të bëj pritje, një double setup është në Shadow, njëri nga lojtarët është Kej pra nga 9. Hades që po qëndron në ticket dhe Rigon që po afro dal nga dal, por është Minion në pritje për të dhe e zhekat eliminim Rigon në connector. Bash fule nuk ndalet, double kill i shpejt. Double kill i shpejt i Rigonit, Hades në pritje në City për Rigon. Killarë tashmo me këtë eliminim tek flatro, eliminot edhe Rigon nga Hades. Barazot gjithçka në këtë situatë 3-3. Sinopsi me këtë kundër përgjigje të shpejt tek AWP-ja e 9-ave. Nuk ndalet Sinqia ka kontrollën e City's Gjex. Shumë afër te Killaro aty një flick shot i Gencit shumë i shpejt. Kemi një situatë 3 kundër 1, Qaza jon me C4 që po afrohet në ramp. Është Keja i cili që po e bën pritje për të Sinopsin e side, Gjex në stairs. Ta shohim një flash në drejtim të Kate dhe pika e tretë për punën. Vazhdon Qaza me stilin e tij, shpojmë kofoma 5 euro dita te kundërshtari Kate tashmë. Po e shohim edhe atë nervozën apo i natin e djemve, nuk kam faj shikues të nderuar, është ekipa 9, ndoshta mujmi mujt edhe Fejzat edhe krejt botën mujna mi mujt, po del Polonia me 5 polak edhe na nxerr probleme, sigur që edhe 2 lojt e kalume që ishte kjo ekip. Ajo që na solli një disfat në 2 best of 3-sha. Tërson të shpresojmë dhe lutemi të fitojmë deri në fund. Baba Carlo me një lellatim të kokës kundër ndërshtarit të Killaro, nuk ndalet Sinqia, por është edhe Minion me në double kill tek Gjex dhe Rigon. Baba Carlo në triple kill, hopët bëja. Hopët Benofi aty nga Sinopsi, full control.
Në B-side, si që ajo në minjo I vetëm në connector. Kej që po rëzitet aty në CT position. I vetëm në ticket që ndron Kej, pra nuk do të kemi ndë një rëzi këtu, si që po shirë që kusë të ndëruar, tërhesja prapa e minjos. Apo jo vazhdon me I mush hund këtu minjo. Tentoj për ndë një kill aty në drejtim të kitchen minjo, por që nuk patë ndonjë info për njerën nga lejtarët tonë. Full control pra në B-side. Qfar loje e bukur nga sinopsi, qfar e roundin nga ky lojtar, nuk është normal, Karlo. Nuk është normal, definitivisht si që ajon. IGL entry, super killer I rrezikshëm për kundërshtarët. Vazhdon minjo këtu të kërkoj flatron, por që janë shumë lartë njëri tjetrit më falni rrotullot edhe gua e gjocit. Emocione këtu. Na duhet të rikthehemi. Bad News Eagles. Fitot ky best of trash dhe mos të ndalet edhe rruga për ESL Pro League dhe po ashtu edhe nesër ndeshja për në IM Brazil 2023. Ku do të përballemi me ekipën kundërshtare Hit, ekipa nga Franca. Ardoj me raundin e 6, kemi vetëm një Kej dhe një M4 nga Kej dhe Minjo dhe 3 pistoleta tjera. Një boost aty për GX nga Rigon. Lidhet 4 shajon për një ekzekutim në A-side. Ardon edhe hedhja e smokave këtu nga ana e djemve. Rigon që tashmë është në entry position, vazhdon shfulja jon të kërkoj njërin nga kundërshtarët, po e shojmë double setup në ninja aty nga Hades. Eliminimi sakti, Sener dhe Rigon po ashtu. 4-3 situata për Bad News Eagles. Tentoj për një retake, dyshja Minjo dhe Killaro që po afro në City. GX në ropes position, vazhdon qaza jon, eliminim tjetër në Killaron. Një train nga Minjo, GX aty por është sinopsi që. Edhe pas miss shotit të Gencit, ledhatohet koka e Minjos dhe Goofy. Që është I vetëm tashmë në TV position këtu në BEPS, nuk I kam bit Goofy to të dashur. Vetëse një save nga ana e tij. Goofy saving spot. Sitting on top of the TV. Goofy. Save Goofy në BEPS. Save Goofy oni dashur, rrëtfajleri oni bukur. Save në BEPS se po lëshon shqiponi atë në kontrol të mapës. Pes me një rezultat shumë I mirë deri më tash. Loj agresive nga ana e djemve. Një tjetër bënej po e shojmë prej overpassit. Tjetër Bad News Eagles prej overpass tashmë në Mirage. Vazhdoj me raundin e 7. GX aty më avë po në ti. Po përret një boost apo një ndim nga Seneri. GX këtu tentimi ti, por që është Hejca I cili realizon killin ndaj Gencit. Seneri me një change weapon por dëgjot këtu nga Kej. Çfarë loje nga Kej, mos të arrojmë. Ky lojtar shumë I fort, krejt në rregull, por po e ka një stil të lojës sikur se premium grind. Flatron e eliminim të sakt. Minjo këtu, shpoton për pan nga sinopsi. Një nejdi sinqes, eliminim tjetër në Minjo tashma. 3-3 situata, vazhdon Karlo në kontrollim të jungle, por është Hades dhe Goofy që e zhen nga një kill këtu tek Flatron dhe Rigon I vetëm sinqja jon. A do të kemi një clash deri në fund nga sinopsi. One tap pa të bukur këtu nga sinqja. Një miss shot me one tape-at e tjerë që tentojnë Hades. Nice try prej sinopsit, një round shumë I bukur. Pika e dytë për ekipën kundërshtare 9. Take notes, guys. If you're an aspiring rifler watching this right now, kemi atë lojën default me një lojtar në mid, një në BEPS dhe 3 të tjerë në drejtim të A-side-it. A do të vazhdojmë atë lojë të ngjashme sikur se më herët apo jo. Tashmë vetëm me 2 lojtar është GX dhe Sinopsi me një boost. Hades në pritje prej ropes position, K në shadow, Minjo window player. Me një molotov behind boxes, Goofy me loj agresive pra shortit. Rigon që po afro dal nga dal tashmë në mid ramp. Është një connector smoke në ndim të Minjos nga Goofy.
Katër lojtarë apo janë 3 më falni të bënes këtu pranë midit në catwalk. Në Bjeps qëndron Flatro dhe në A-ramp është Sinopsi. Do të mbledhemi për në A-ramp apo jo të rreqje e menjëhershme djemve këto apo të katërshin nga Rigon. Është Keja i cili nuk ndalet me lojë agresive në A-Palace. Do të kemi ndonjë pritje për të është. Rigon që po e përret kundërshtarin Kej. Klaro në B-side, Gufi në short, në kitchen qëndron Minjo dhe Hades në ticket. Është eliminuar edhe Kej. Në A-Palace nga Rigon. A shojmë këtë aksion e GX në Minion, Gufi tek Seneri. 3 me 3 situata është Heca i cili me njëre e gjenë edhe killin tek Sinopsi, por Flatro e hop lojën për në B-side. Flatro jo në pret edhe Killaron, ta shojmë të në fund. Killaron në backside që po qëndron në pritje tek Rigon aty. 30 HP për Killaron, në ndjekje për ta Flatro. 10 sekunda e Killaron tashmë edhe tek Flatro me këtë eliminim. GX i vetëm humbët edhe kjo rafë shikus të ndëruar dhe pika e 3 për 9. Qfar fati këtu për Flatro, nuk arrin të gjejat kill deri në fund. Loj dinake nga ana e kundërshtarit Killaro, që pas shpotimin nga Flatro prej Bjepsit vazhdoj të gjej killin tek Rigon. And that's where Kylar steps up to the plate, dropped that bomb. Second kill, I mean, I don't even know how he gets away with that one. Like you said, pulling some Ishte një round shumë i mirë në fillim nga ana jonë pas eliminimit të Kej në situatë 5 kundër 4, por që Killaro e dërgoj deri në fund. Ta shohim një one way smoke aty që po shihet tashmë edhe Hades nga Flatro. Shpëton Hades aty, Minjo shumë afër connector. Flatro jon me një tentim. Flatro nuk arrit të gjej këtë kill. 2-3 miss shota nga Flatro. Shpëton kundërshtari Minjo tashmë Gufi me një pik në triple. GX me një trade për ta. GX në double kill pas eliminimit të Senerit nga Minjo. Është Heca i cili që edhe më herët arriti të bëj pritje në të njëjtin pozicion. Sinopsi tashmë me një restart të kokës këtu te Killaro por. Rresja prapa e Hades na sjell të lashe pas eliminimit të Sinopsit. 1 kundër 2 kjo situatë. GX po afrohet dal nga dal në ramp. Kej në pritje për ta. Ta shohim GX eliminot edhe Geci dhe pika e 4 për 9 team. Yeah, and with how proactive Kai's been over to Palace, you could see there was a bias there from GXX to expect him to be on the high ground. Found himself on the blind spot. Po vjen edhe tactical timeouti I parë tashmë për ekipën tonë. Still, only 2 survivors there for the CTs. Their money's not in an ideal spot, but they're having more success in these. Do shta më mirë do të ishte vazhdojmë atë lojën agresive. Sikur se në fillim come to play. And also just quick pickups. You know, as soon as me lojë të qetë shumë e vështirë me gjithë atë pikën e dopt ndaj ekipës kundërshtare 9. But Hades got there very quick, lightning fast in fact. Nothing escaped the 9 defensive for all too long, even in the 2-on-2. Still, trailing by 1 round, and B&E, should they lose this one, should be in half-buy territory. And that's where we've actually seen 9 have some issues on their CT side. Even on Overpass, they were losing a lot of weapons to pistols. Me lojë agresive tashmë ekipa jon. Ka rritë të futet në konektor edhe Seneri. Afër të I gjendet edhe Rigon, një top con smoke nga Rigoni. Shpoton aty edhe Hades. Vetëm 40 HP prej Flatros që tentoj me një kill në PX. Apo në drejtim në car position ku po e bën atë pritje kundërshtar jon Hades vazhdon tashmë edhe Sinopsi të futet në stairs. Rigon me një eliminim te Killaro. Minjo dhe Gufi me nga në kill. Sinopsi me një trade. Situatë barabartë
Taking his time, taking Është that keq që safety, po using qëndron the në bomb, site, but eliminata Detroit dhe does sinopsin not nga yet. Kej. Freely drops the bomb as well. Tre me Now, dy situata tashmë për 9 me eliminimi sak nga Genci Matnejt. GXX with a follow-up. Gjithçka e barabart. Actually take him down. Ashtë dënë Kufi dhe Hejc kjo dyshe, por që janë në loj shpi tashmë eliminim tjetër nga Genci. 2-1 situata për Bad News Eagles, 40 sekonda të mbetura. A do të kemi një top con smoke apo jo, nuk kam fare utilities. GX dhe Flatra në këtë aksion. Ta shojmë deri në fund. Ashdojnë edhe montojnë bombën këto dyshja GX dhe Flatra. Kemi një double ping nga në atyre, besoj ta shojmë Flatra shumë bukur dhe pika e 6 për Bonin. Pika e 6 për Bad News Eagles. Shpotojnë për pak këtu djemt. E po më Hejc, i cili po afroj dal nga dal në tiket, e kërkon të direkt edhe Genci në stairs. Që GX u tregua shumë më i shpejt, ma të shpejt të AK-t. Arriti eliminimin ndaj ti. Shojmë sinopsin me një line-up të ri këtu, por ndë një smoke në drejtim të midin, ndoshta kemi Senerin që po afrohet me Mekten, ndoshta do tjetë ai raundi ku futet i vetëm qaza për info në B-side, kurse 4 që ajo vazhdon të bëj pritje në bjeps. Është ai round si po shihet shikues të nderuar. Në pritje qëndrojnë 3 lojtar të 9 dhe prapa tyre është Minjo që shumë bukur eliminohet nga Sinopsi. Vazhdon Flatro në entry position. Senere që ka rritë të futet në B-side, Rigon në kej, Senere në Hejc. Rigon në double kill është i vetëm Killaro. Ndëgjo tashmë dhe kundërshtari jon Killaro, Rigon mandhe. Pika e 7 për Bad News Eagles, 12 killat të Rigonit. Qfar loje e bukur nga Rigon në këtë round. Është një super round kë në B-eps nga ona ekipës son. Arseniri e cili futet me një Mac 10 pas 2 fleshave të bashkëlitarve. Ashtu realizon edhe 2 Edward Smokes. Kërcen Seneri për info. Nëse vdes Seneri, atëherë vazhdon ekipa me ekzekutim të dytë për në B-side. Why do English people hate the shape of a bear so much? I think it's just it's supposed to sort of indicate that it's a little wavy, a little bendy. You know, pear's got a couple set of curves. Një default play tashmë prej djemve. Nëse që e kanë kuptu për ekipën kundërshtarët që janë në ICO round. Kemi 3 lojtar në mid, që tashmë dhe Sinopsi ka rritë të futet në deep short position. Dhe ndima e Rigon që po afro dan nga dal edhe në B-eps. Flatro jon shumë bukur me një spray transfer. Double kill i Flatros, Seneri në ndim për të prej Pallas. Eliminot tashmë dhe Goofy nga GX, Hejc në Senerin. 4 me një situata, eliminot edhe Hejc nga Flatro dhe pika e 8 për ekipën ton. Again, Maybe our pairs, maybe we got different pairs. maybe we I do don't have know. different pairs. Yeah. Okay. Well, I just Nëse know that the arrim të current fitojmë pairs- edhe këtë round, atëherë do të kemi një mundësi më të lehtë të afrohemi ndoshta edhe në atë half time-in prej një rezultati 10-5 apo 11-4. Match pause, pra kemi një tactical timeout tjetër nga ekipa tashmë kundërshtare 9. All is Sorry. cold, and have to really consider how they're going to approach this one. They know that they're not going to have an AWP to contest GXX at range, and that will be a severe limitation here for 9. You know, we've seen some good work from Hades when it comes to that AWP. Përfundon edhe ky timeout. Po e shohim Hejc në mungesë të AVP-s. Kemi gjithë ekipën kundërshtare në M4-a. The more important kills instead of instigating and actually opening up rounds for the Mad News Eagle side. Tjetër bëneja me vetëm një lojtar në mid është Seneri, ai i cili ka rritë të futet në behind box position dhe GX me tjetër eliminim tek Hejc tashmë 5-4 kjo situatë. Minjo në blokim të Flatros në A Pallas. Ndëgjohet edhe Flatro mat spray, eliminohet edhe Sinopsi nga Goofy.
Prej një window Oh, there goes boosti. Synopsy. Në ndihmën e Rigonin që tashmë është futur në connector dhe Seneri që vazhdon rrugën e tij për në short. Minion Decided that will not be for too long. kill tech Rigon aty në afërsi të konektorit. Killaroj vetëm në B-side në pritje. Shaza në deep short, GX në Bjeps. Në A Palace vazhdon të bëj pritje dhe flatro. Ku afërti qëndron edhe K. A default position. Djetë më e lindë është ta për një tentim në B-side, po, është ajo nga Seneri dhe Genci që po afron dal nga dal të Killaro. Killaro në rocket position vazhdon të bëj këtë pritje. GX në hedhje të utilities, ta shojmë Gencin. Ka rritë të bëj edhe një skop aty në drejtim për në keqen, por është keq. Eliminon flatron. Nështë apo vjen një call për ndonjë luftim në A-side, por tashme ka kuptuar edhe ekipa kundërshtare për Gencin edhe Senerin që do të vazhdojnë me një ekzekutim këtu për në B-side. Seneri në jump, GX ofërti, vazhdon kjo dyshe, nuk kanë info për Killaron, eliminohet GX. Double kill nga Killaro dhe në Senerin dhe pika e 5 për 19. Yeah, with how slow they were approaching into that B bomb site as time ticks further and Nuk further away. patëm ndonjë info për Killaron. So really, Tentuan me një fake në përmet flatrës Genci dhe Seneri. Por që kjo nuk shkoj si shpritej deri në fund. Kanë betur vetëm edhe 2 raunde larg këtij halftime-i. Tashmë me 2 lojtarë në mid dhe 2 të tjerë në BX, Bad News Eagles. Seneri që ka bërë një change position me flatron e po vazhdon të afrohet në A Palace. Rigoni vetëm behind boxes në mid. 3 lojtarë të shumë ofër ti por eliminot aty Hayes nga Rigon Seneri për të smoku të kej. Rigon double kill po bashkëfulli nuk dalet. Vazhdo për në catwalk. Synopsi në hapje të B-side-it. Loj shpin nga Seneri këto. Eliminot prej Minios. Vazhdon Minio, por nuk ka se ku të shkoj. Një kill i sakt edhe nga Genci direkt në headshot aty tek Minio. Pika e nën shumë shpejt prej Bad News Eagle. Qfar i goni shikur të ndëruar. 14 killa nga i. Një one tap e pomsi si arriti ta zhejat kill në ajre. Pas kërcimit të dojtarit në window. Spray transfer apo thejmi shkurt. Eliminim tjetër në short aty të Goofy. Synopsi në B-side. Seneri pashtu për te i smokut mat spray tjetër prej A Palace. Shohim Killaro në pritje me shotgun. Në car position, po vjen edhe një push nga Minio me M4. E ka full info tashmë 9 team por në Bjeps. Synopsi që po e hap edhe lojnë e connector Rigon anën tjetër tek Hayes. 5-3 kjo situatë për ekipën tonë. Blokot edhe jungle me një molotov. Rigon në bench position. Synopsi apo më falni është flatro. Shumë ma fër Synopsit. Kemi 2 shën tonë në connector. Ndëzgjot edhe Killaro. Eliminim tjetër nga GX. Nuk ndalet Rigon. Maraton nga shfulja. Maraton aty në City. Minio lëtha shabota. Nuk ka fare info Minio këtu për Seneri në T-spawn i vetëm Goofion i dashur që po afrot në ndër me vetëm një MP9 nuk ka rëzik këtu për ne pra si shpo shijet. Shumë shpejt edhe pika e 10 dhe do të kemi një halftime në favor të ekipës sonë. 10-5 deri më tash mos miro mësysh si team up edhe Miraji shumë shpejt. Do të barazohet gjithçka si pas pikpamjes nga Gjoci. Dhe do t'jemi në mapën e tretë në Anubis ku aty kena me të vesh mjë lutë ati nalt se nuk di që kam jo thonë ma shumë. Pauzë shkurt, rikthehemi shumë shpejt në pjesën e dytë. Arlind, falenderit shumë, respekte pa fund.
half coming out of the Bad News Eagles, and as we head into the second, their double digits will be supporting them Ma all the unë way edhe through. shumë kohë, por e kthehemi tashmë në pjesën e dytë. Në City Side ekipa jon, kurse na në T-Side që po e shohim do t'jetë një rush, por në B-Side nga ekipa kundërshtare, në pritje qëndron në Rigon. Vazhdon kjo aksion I shpejt I Gufit, eliminimi I Rigon tek Minjo. Rigon aty në double kill, Rigon në triple kill, Killaro në trade për ta. GX tek K, Killaro! Përshëndetje dhe urime! Në raundin e parë nuk po lëshojmë pe edhe në overpass edhe në Mirage, sikur që në T-Side edhe në City Side, Bad News Eagles nuk ka të ndalur. 11 me 5, vazhdojmë njëre me 2 MP9-a, një famas apo janë 3 MP9-a, famos I Sinqes dhe Rigon me një M4. Rigon me 18 kila deri më tash, so përloj e Rigonit. Në full Iko janë ekipa kundërshtare. Shkojna me stilin, delet e kilafta, majën veç pak. Killaro aty, Gufi në under, Gufi I ka mu shumë, Gufi eliminon nga Seneri, GX të kej, 5 me 3 situata, në low HP është qaza jon. I këqas se Gufi po kafshon aty ku s'duhet. Mledhe tashmë treshja, Hejtz, Minjo dhe Killaro për në bjeps. Lëshon shumë shpejt në drejtim të Sinopsi. Baba Carlo në triple kill, easy peasy dhe 12 me 5. 12 me 5. Easy round aty, tashmë në full buy, por në munges të AVP-s, ekipa 9. Shpesojmë të gjejmë fitoren apo pikën tjetër edhe në këtë round. Se përfundoj edhe më shpejt mapa dhe t'jemi më të sigurt. I vetëm është Sinopsi në B-side që do t'jetë rrezik I madh sepse po e shohim një B-contact nga ana e kundërshtarëve. Molotov shumë I mirë nga Sinopsi, deep molly. Arrit, ndoshta edhe të ketë info dhe një nade aty te kundërshtari jon Gufi që ka mbet vetëm në 25 HP. Seneri nuk ndalet. Vjen edhe kjo info e sakt nga Seneri. Një lojtar është Minjo në top mid, 3 të tjerë në bjeps dhe Killaro në under. Qaza jon eliminim të kej, por ishte vetëm një kill nga Seneri. Vetëm një kill nga Seneri, të paktën e kemi infon tashmë për ekipën kundërshtare, gjek shumë ofër në short. Tek Minjo, por e gjen eliminimin tjetër tek Killaro. Është Gufi, ai cili gjithet të low HP, Rigon në tim për Gencin. Elimino tashmë dhe Minjo nga Rigon. 4 me 2 kjo situat, do t'jetë një round I lehtë për ne shikues të nderuar. Apo jo, po afrohet në short aty Gufi, flatrën në ndim tek Rigon prej konektorit, ishte me shpi nga kundërshtari Rigon. Shpëtën shfulja jon këto dhe flatro në double kill tashmë dhe tek Hejtz. 13 me 5 për ekipën tonë. Definitivisht best map, apo mapa ku I kemi djemt mas miri. Me lojën e tëre, sikur në T-Side edhe në City Side. Shpresojmë që të vazhdojmë me ushtrime edhe për mapa tjera, që mas shumë ti po I tutna Anubisit, që do t'jetë mapa e radhës. Kej tashmë me një molotov në Ajax. 3 lojtar në afërsi të rampës, vazhdon një push I shpejt nga ekipa 9. Kanë arritë të futën tek Sinopsi në afërsi të jungle. Me një K në duart e Killaros, Seneri vetëm në ticket position. Rrezikët o përqazën, rikthehet prapa, një flash në drejtim për ta. Është Gufi ai cili po vazhdon lojën agresiv në anën tjetër Rigon që po shndron në fade smoke aty. Arri këtë eliminim tek Killaro Rigon, vazhdon Gufi në kërkim për ta, e gjen këtë trade Gufi. Nuk ndalet Gufi, është Minjo afër ti. Flatro, e ka dhe info për Gufi këtu, flatro në double kill. Seneri aty
like they were really setting up and just trying to Tek! fight back from connector, not realizing Killi tjetër, Hades në ram position, flatro në stairs. Shots are missed. HB Ta shojmë eliminot flatro nga Hades. from contention in Por që është bërë edhe diffuse bomba nga Boneja dhe pika e 14 për djemton. Respekte pa fund këtu. Retake Isak tashmë edhe me double AVP play nga djemton GX dhe Sinopsi besoj që Carlo do të vazhdoj rrugën për në BFs kurse Genci si gjithmonë në window. Some rounds on the CT side, but none on T on your opponent's map pick. Vetëm 2 raunde në ndojnë këtu për fitoren e Mirajit. Një round boost po vjen nga Goofy dhe Minjo. Fluturon Minjo behind boxes. Tashmë po e shohim GX që shëndron në outside jungle, Rigon në ladder dhe flatron në connector. He's maybe trying to contest GXX's position a little too heavy. Neri me një nade dhe pashtu dhe flatro me nade tjetër eliminot se neri nga Minjo një trade sakti flatros. Situate barabart. Por që kemi Kane këtu morë flatro nuk fal dhe e gjenë edhe killin tjetër flatro jon. Një lojtar më shumë por ekipën vazhdojnë me një kontakt play këtu treshja Hades, Goofy dhe Killaro. Sinopsi në pritje por ta në kitchen me ovopon e ti. Sinopsi i sakt me këtë eliminim të Killaro. Goofy me një trade aty tek Rigon. Vazhdojnë kërcejnë aty dysha Hades dhe Goofy për në B-side. Eliminot Sinopsi nga Hades. Rëzik këtu për flatron. Eliminot tashmë dhe flatron dhe GX i vetëm në një situat të barabart, një kundër një. Dy main OVP të bënez dhe 9 team ta shojmë GX këtu dhe me point për Shqiponia tona 15-5. Vetëm edhe një round kam betur shikus të ndëruar dhe i përshëndesim Polak në stilin Lakunoqe apo pse ike kur të përzuna. And that played a mind game against him. GXX fully capitalized. Vetëm edhe një round, një full buy prej 9 team. Pas AKA nuk kondo një ovo për nga në atyre. Vazhdojnë me një loj. 3 lojtar në ARM, 2 të tjerë në BFs, pra do të kemi një A-split që do të tentojnë ekipa kundërshtare të realizojnë një window boost. Është flatro dhe GX që po qëndron aty në afërsi të jungle Rigon që ka rritë të bëj push në top mid dhe se nere me një solo pick këtu në Tetris eliminon Hades. Rigon anën tjetër me një push në top mid. Trade i bukuri se nere double kill nga ana e ti. 4-2 kjo situatë se nere aty nuk ndalet. Minjo i vetëm në stairs. Eliminon Chazën 2-1 kjo situatë për Bad News Eagles. Carlo që po afrot, dal nga dal në connector dhe Rigon maraton nga Rigoni në mes mapës prej shortit top mid tashmë në T-spawn të kontinjeri kurse Minjo ka ngecur këtu në rem duke bërë këtë pritje por nuk ka edhe shumë ko sepse po e shojmë lartë aty kanë betur vetëm 40 sekunda për kundërshtarët tanë. Sinopsi në jungle, Rigon në top mid. Nuk kanë ende info të sakt për Minion, sepse po e shojmë e ka dhe C4 me vete Minjo. Sinopsi këto dhe 16-5 fitohet mapa e dytë Miraj. Dhe shumë shpejt do të rikthehemi në mapën e tretë Anubis. E përshëndesim Mr. Mongolin dhe Mr. Syzin. Një komentim shumë i bukur edhe nga kjo dyshe. Mos u largoni, rrini me një shikus të ndëruar. Pra dhe njëre një giveaway prej Hellcase, një 500 është Talon Knife. $500 giveaway.
Yeah, it's good. It's good Për to see juve that they kind of programerave all mos went harroni blazing into në Mirage, këtë and right Google off the get-go, dokument we started to see të bëni really good aplikimin activate. We saw për punësim Synopsy have a lot of opening kills, and në GXX as well. They were kompanitë all që active po as pry kërkojnë bars, and no one full online could stack really do much to developera stop them. apo I front mean, look, back there's so so më many players rëndësi who are activated. direkt në Feels like it's Amerikë impossible apo edhe not në to miss out. Londër. Some of them as well, considering Po ashtu Ron edhe Farfus' channelin performance e is actually Gjocit inside në connected, the YouTube. kind of rounds he's able to Gjithë play ata together që with nuk the kanë CT mundësi side. me Might përcjell not have been lojën too many live rounds të on the Bad News CT Eagles, side, right? They only had to play keni me i 50 pas for the krejt win. highlightat But it seems like in every single në one, video Farfus që is do të such a postohen në crucial part of it as kanalin well. tim Nine zyrtar have X got some Hoci. picking up to do, and they better be picking up. Rikthehemi në mapën e tretë pas një pushimi të shkurt. Rrinë ne mos u largoni. Shpresojmë për një fitore të madhe të BNS.
We land ourselves on the dusty shores of Anubis, a temple as old as time, but also new to the map pool, and one in which we'll have to see both these teams. Rikthehemi në mapën e tretë në Anubis, apo në Egjipt, a ku mi thonë kësaj mape, kjo krejt mundet me konë veç map, nuk është rrezik. Nuk kemi ndonjë koment se cila do të fitoj sigurt, por vazhdoj me aksion këto të Rigonit dhe Sinopsit. Minjo në eliminim tek Rigon. Vazhdon Minjo me bashkëton e ti Gufi, e gjejnë edhe killin tek Sinopsi. Kurse Trishja jon tjetër me flatrën këto në eliminim të Killaros. E gjejnë edhe në fakt nuk gjejmë kur që heq 1-0 për 9 team. Nice try, ishte një split me 2 lojtar në mid dhe 3 të tjerë për në A site. Vazhdoj me raundin e dytë. BNA si që përshiet ka vendos vazhdoj në full eco round me vetëm një deagle të Flatros apo edhe të Rigonit. Shohim tashmë dyshën Hades dhe Goofy me loj agresive në B-side aty. Një tag i sakti Rigonit dhe gjen atë kill tek Hades. Goofy tashmë me kundër përgjigje të shpejt me këtë triple kill tek Rigon, Gjegs dhe Sinopsi. Flatro me një boost nga Senere pran midit. U dal nga dal po afrohet edhe kundërshtari jon Kej. Vazhdon të bëj atë pritje, ashtu edhe Kej. Ka vendos Flatro të vazhdoj i brizit këto e direkte në mid. Kej që po shëndron në pritje, anën tjetër kemi edhe lojtarin Killaro. Lim duket se do të vazhdoj të bëj push apo jo, të rishet prapa në A site. Senere është
Në B-main këto elimino tashmë dhe Flatro. Pran double doorsit në mid nga Kej, Minjo dhe Goofy me info për qazën që e gjenë edhe këtë kill dhe pika e dytë për 9 team. Qa kemi mujt me pa dhe ma eret në CCT prej Bad News Eagles në Anobis kundër ekipës Sao, ekipës nga Portugalia, ka qenë në Anobis një fitore shumë e mirë, por mos të harrojmë edhe atë disfatën nga ekipa ruse Aurora, që arritën me na bloku total, sa i përket mapës Anobis. Loja më e mirë në T-side nga djemt. Ishte në fakt ishin ato raunde në T-side me një B-split që arritën të fitojnë më shumë raunde. Elimino tashmë Flatro këto nga Goofy në cave. GX aty prapa ti Rigon anën tjetër me kundër përgjigje të sakt tek Hades. I vetëm Goofy se nere dhe Rigon që besoj se tashmë e ka info për të, por GX eliminohet nga i dhe. Një situatë jo e mirë, 4 kundër 3 dhe me Rigonin që është në low HP. Ja shojmë se nere vazhdon të bëj pritje në B-main. Rigon ka dhe C4 në T-spawn. Se nere vazhdon të bëj atë pritje në B-main, kurse Sinopsi që është në afërsi të A-site-it këto që Goofy nuk ndalet me një push, arrin eliminimin për Sinopsin, tashmë i vetëm Kej në hold, por në B-site. Ashtë dhe Rigon të afrot në smoke se nere po ashtu, dhe të bëj një play në fejt të smoke-it, por edhe Kej në pritje për ta, a do të gjenë eliminimin të kundërshtari Kej. Eliminot se nere nga i vetëm tashmë Rigon kundër 4 lojtarëve të 9 team. Minjo me një pik për të dhe 3-0 për ekipën kundërshtare. Ishte e mënduar me një loj të shpejt. Water aty under bridge të midit për në cave. Realizoni një loj B-split. Por që Goofy një lojtar agresiv dhe deri tash ka realizuar 8 killa kundërshtari jon Goofy. Default play nga ana e djemve. Lojtar që po drejtohen për në water këtu në under bridge. Rigon, GX dhe Sinopsi offer Kate, realizohet një kill nga Kate, po ashtu edhe Hades në Senerin. Rigon shumë offer në smoke, a do t'a gjej këtë kill të Kate, apo jo nonën tjetër edhe një luft e ashpër e Flatros në mid. Shojmë Rigon që po qëndron në pritje në anën e majtë të kundërshtarit Kate, elimino tashmë dhe Flatro pran midit nga Minjo. As kundërdoj kjo situatë. Ashtë në Rigon. A shojmë Rigon me një tentim, por që eliminot nga Kej dhe Sinopsi i vetëm. Prej A-mainit që rikëthet në B-main dhe Goofy në eliminim për të 4-0 për 9 team. Tashmë në full buy ekipa jonë, po e shojmë edhe po në Ginsit. Kemi një tactical timeout nga They Will Walk. Shpresojmë vi me një strategji më të mirë dhe të sakt. Në Anobis këtu në T-side. E të fillojmë gjejmë raunde apo pik, dal nga dal. Small little optimization things that people have noted, you know, the clipping on B-main was sa më shumë pik në T-side as më lehtë edhe fitoria e mapës Anobis. That's all been cleaned up. You can Molotov the platform in B now. Same with some of the A windows. They've been tightened to the edges. I think the boat in the canal is slightly. Përfundon tashmë edhe ky timeout. E lëshon djan për shohim një smoke të Senerit aty. Ran Kevit në B. E blokon atë palmje, ja mundësën gjekësi që ta afrohet shumë shpejt për në A-site.
Shojmë Qaza në pritje këto, por është një one-way smoke nga kundërshtari jon K. Ram B main edhe aty. Një lojtar më shumë tashmë në favor këto ekipa kundërshtare. Minjo që po qëndroni vetëm në mid, por po e shohim një loj pasive, sa i përket midit nga ekipa 9 dhe një super kill i Synopsi tek kundërshtari jon Hez. Kjo që ja mundson nështë të futën në A-side, por nuk e kanë mendin aty djenë, po e shohim me dy lojtar jemi në mid. Eliminato dhe Flatro nga Goofy në B-main, tashmë dhe Synopsi në anën tjetër. Në afërsi të A-side nga Killaro, 4-2 situata, Rigon që është futur në City Spawn dhe e ndëgjën kundërshtarin tonë, më falni, Killaro, eliminimi sakti Rigonit. Por është në loj shpi Rigon, hasur në një dink aty nga Killaro. GX këtu shumë bukur e gjenë edhe eliminimin ndaj Goofit. 35 sekonda në ndojnë deri në fund të këti raundi. E që po afrohet dal nga dal tek Genci. Vazhdon GX në kërkim të Kate. Apo jo, ndo mendjen të shikojnë në anën tjetër, por po e shojnë Minjo me një timing e gjenë këtë eliminim të Genci. Rigon me një tentim për ta. 13 sekonda, nuk ka ko shumë këto edhe për Rigonin. Change weapon. Realizohet edhe ky save javë pas nga Rigon. Minjo dhe Kej prapa në T-spawn këto dhe pika e 5 për 9 team. Get far and away from the potential pursuit of the 9 players. 5-0 to kick off our third map in the series. We've seen some. Ndoshta këto fillimet e kësaj mape është e vështirë ta shohim një BO3 siç jemi mësuar me pa në mapa tjera. I just think like letting Rigon live is worth it because of the money upset. Yeah, it's struck an imbalance. Yeah. Especially because he gives the op over to GXX, so it's not even like Stan Minjo këto në mid, në anën tjetër Hayes që ka arritë të gjejë eliminimin e Gencit në B main aty me AWP-n e tij. Synopsi tashmë në pritje këto. Ran midit, eliminata dhe Flatrov Goofy me një push dhe loj agresive. Rigon në trade për të, por kemi edhe dy lojtar tjerë të 9 team që po e kërkojnë eliminimin e Rigonit. Rigon thonë këto dhe për ndonjë one tap. Është Keja i cili eliminon Rigonin. Kej tashmë edhe tek Synopsi. Qaza i vetëm në water under bridge. In that position, Synopsi did have quite a bit of utility on him. Rikthehet prapa për në mid. Qaza blokot edhe C4 nga dyshja Minjo dhe Kej. Loj shpi këtu për Senerin dhe pika e 6 për ekipën kundërshtare 9. 6-0, and I think one of the things we certainly Ishim will note is halt that by. they don't seem like they're scared of getting in the face of Bad News Eagles. I think with the history and I think reputation of the B&E side, you'd maybe expect that they could play a little bit more comfortably or within bomb sites and just hope that they can hold that way. But they're making the default approaches or even just the basic map control for B&E look very awkward with the smokes that they're throwing, some of the aggressive moves they're pulling out early towards B&E. Ka rrit të bëj change position me bashkëtarën e tij Minjo. Po qëndron pran midit me AVP shumë afër në double doors. Kurse dyshja jon Flatro dhe Rigon afërsi të Kevit këtu për në drejtim në B-side ku në pritje për ta qëndron Kej dhe bashkëtari i tij Goofy. Do të kemi atë lojën tonë T-side me B-split. Molotovis Senerit afërsi të Kevit aty. Që është një huge damage tashmë edhe te kundërshtari jon Goofy. Rigon me një kill. Goofy aty në trade edhe për Rigonin dhe Flatron. Blokohen përsëri dysha jon Flatro dhe Rigon. Minjo Goofy prapa B-side-it. Senere me një eliminim tek Hates. Ta shohim Qaza në kërkim të killit tjetër. Minjo në trade për ta Minjo. Nuk ndalet Polaki. Nuk ndalet Polaki. Triple kill nga ana e tij. 7-0 për 9 team. Very much in agreement that the sort of options that you have on CT can feel very limited, and once that execute comes in, it can be very hard to hold on to it, but 9 don't seem to have any issues
breaking down the aggression there from B&E. Lower players were completely sussed out. So it ended Vetëm up një being lojtar only a që po e bën one-pronged hold assault by e the sajtin, time all that një në mid utility pra që hit the ishte deck. Hades. Tre të tjerë në afërsi të B-sajtit Down këtu. to Deegs. Rigon's bought a hero AK, but Me një call hasn't been a tjetër, whole lot of djem heroics ton, from anyone po on futën the dal nga B&E dal aty side. për në A Compare this to how main. they started off on the GX side, që very quickly gjenjo after. eliminim të Awkward shpejt trade e as well keme to një look at one from tap. Kai's perspective. GXX just Alfi adjusts shpish on po a të ngenci. nice little Killaro 90-degree ka rritë të gjë eliminimin e angle sinopsit. and Vjen një finds the trade kill. e Rigon në A-side. Rifle cannot be Hades tashmë retrieved, prej and cave-it Default këtu is watching, tek GX. peering in that E direction. shojmë edhe Make sure flatrën it në isn't fejtë të someone smokut, that po e bën këtë play flatro. Shpaton flatro për ca sekonda. Blokot edhe po me e flatrës ma të smok, kërkot edhe flatrë tashmë nga Brizhi prej Minions që realizon këtë kill ndaj ti. 3-2 situata për ekipën 9. Kemi kontrol të A-side nga Seneri dhe Rigoni. Vazhdon edhe plantimi i bombës nga Shaza. Një Deagle dhe një AK në duart e Rigonit. Vazhdon Minjo. Ka kaluar edhe ai smoke, kemi dy lejtar pra. Është Minjo dhe Goofy që po vazhdojnë anën e majtë e A-side këto dhe në heaven qëndrën Hades. Eliminohet aty Minjo nga Rigon. Të reshje prapa e Rigonit në e-main. Ta shojmë këtë lojtë e Rigonit. Rigon aty! Kërkon edhe killit tjetër nuk ka rrita që aty është Hades kundër Senerit. Super qoza jo dhe Rigona double kill të shpejt pika e pare bënes. Vjen edhe pika e pare e ekipës son shikues të ndëruar në T-side. Shpresojmë që pas këtij raundi ta marrim vetën dal nga dal. Fitojmë edhe më shumë pik që ta kemi më të lehtë. City Side-in. Shije që kemi ardhur në përfundim. Deri tash çka kemi pa në Anubis është më shumë një City map. Bomb plant, but first conversion round here for B&E on the attack. Ndalet një PKK. Rambrizit aty në mid. Është një tag. Apo jo shpoton, ishte flatra e cili in from that mid window, such a big risk, but with the deep smoke that they throw off of një hit nga kundërshtari jon keme AWP-n e tij. Shohim Hades. That we're seeing 9 completely go from rriti deri diku më falni të afrohet B-main. Tashmë një double pick këtu nga ekipa kundërshtare është K, cili eliminon Rigonin në A-main. Minjo në pritje për në mid, kurse dyshja tjetër Hades dhe Goofy si gjithmonë në B-side. Afrohet GX dhe Sener. Ropa atyre qëndron edhe flatro, kurse në under bridge apo në afërsi të cave-it është Sinopsi. 50 sekonda të mbetura, a do të realizohet ky B-split nga ana e ekipës son apo jo? Vazhdon Hades të bëj këtë pritje të rrezikshme në drejtim të djemve. Do të kemi ndonjë flash nga Hades, po vazhdon ai flash i GX. Full blind Hades apo jo? Arrin të bëj dodge këtë flash kundërshtar jon Hades, eliminohet Seneri ngaj. Miss shot tashmë në drejtim të Gencit, shumë më afër në cave është edhe Sinopsi. Sinopsi aty në Hades, vazhdon Sicja. Filatrën në ndi për të. Minjo dhe Goofy me nga një eliminim në drejtim të djemve. GX në B-main i vetëm një nade në drejtim të ti nga Minjo dhe eliminot nga K.8 por ekipën 9. Rëzik i ma këtu, rëzik. Nuk po shkon loja si që duhet. Not looking good here for B&E. Seen them really favor this B bomb site. The A plays have been more about whether or not they can get a lurking kill or not. It's hard to not be totally suspicious of Sinopsi tashmë që ka rritë të futet shumë shpejt në mid dhe gjenat eliminim të kundërshtari jon Hades. Ka dhe AWP-n e ti në hold pran midit. Ka rritë të kaloj edhe smokun Sinopsi, por që po vjen kjo të rishje prapa atyre. Lëshot se nër flatro dhe GX, por në A-main. Ta shojmë në pritje për ta Rigon. është një jam këtu, një ndime Rigonit për Senerin.
Hedhet Bad News Eagles This për is një ekzekutim kur që në terrifying. anën tjetër kemi një push nga He's dysha gonna go Minjo the dhe full Killaro. cheerleader stance. Minjo aty tek Sinopsi, Coming vazhdon your së way. njëri Now me they një do trejt. dismantle Killaro në it, double but kill. Kyla has Flatro dismantled them instead. në This is trejt për të 1-2, so 2-2 kjo situatë. advantage Ta swiftly shojmë këtë round deri në fund mitigated. ato ta gjejmë edhe With pikën e one dytë apo jo. where it is, you can even go 50 ahead and sekonda say të it is mbetura. pre-game Goofy to në heaven. actually regain Right the side A-bomb Goofy. structures. Eliminimi sakti Gencit. Flatro që po afrohet Flatro tek ke këtu. Eliminot Flatro ishte në lojë shpi vetëm një plum. Ju desht Flatros nga Kej që të eliminot. Shojmë. Kërkon aty Gencin, e ka këtë info Kej, një fake diffuse nga ana e ti. GX me një fake jump, shumë bukur kjo play nga Genci. Ta shojmë deri në fund në lojë shpi, GX aty. GX pika e dytë për bënen. Pika e dytë për Bad News Eagles, shpëton këtu ekipa nga Genci. Beti pa pluma kundërshtari jon Kej. Dhe GX me Glockun e ti Magic e gjem pikën e dytë. Gjithsej 10 raundet të luajtura deri më tash vazhdojmë me raundin e 11. Në full buy është përsëri ekipa kundërshtare 9. Tashmë një double setup pranë midit nga Minjo dhe Hades. Është bllokuar edhe pamja e tyre nga një smoke i djemve ku Rigon po e bën atë pritje pranë midit. Vjen një flash nga Hades për Minion. Shojmë një dy luftimi ashpër aty pranë midit, një pop flash nga GX për Sinopsin që të ketë kontroll edhe të A-mainit. Kurse në anën tjetër po zhvillohet edhe një lojë nga dyshja GX dhe Flatro në afërsi të Kevit ku në pritje për ta qëndron Goofy. Killaro e puth Neidin me dy duart e ti. Pranë smokët në afërsi të A-mainit tashmë rikthehet në A default. Bad News Eagles are setting themselves up to at least get Stadion, the 5 potentially Killaro. if they're able to close out over here. Big if though. Kej me AVP në B-side kurse Hades shëndron aty shumë afër ti pranë midit. Shojmë edhe Minjo. Tashmë me këtë lojë agresive që e eliminon Rigonin në one tap aty. Minjo në lojë shpje kemi Killaron e gjen një kill ndaj Sinopsit. Hades në heaven me AVP, rrezik e mato për ekipën ton. 30 sekonda të mbetura, eliminot Flatro, eliminot edhe Genci nga Hades. Qazaj vetëm që po drejtojt për në A side, Killaro në A default. Ta shojmë timi Senerit për në Hades, por që eliminot shumë shpejt dhe pika e 9 për polakët tanë të dashur. Ano bis. Ano bis. Po pra, në Egjipt ka në bisi, pishojmë edhe piramidat e Keopsit aty në back stage. You want these gun rounds to go as swimmingly as possible. We've yet to see anything even close to a significant man advantage. 2023 update i mapës për në Egjipt. Any man advantage. Rëzik, me hek Mirajin, me qit në i farmape në Afrikë. Uf kismet nga Valve, apo edhe bashkëshortja e Gabinit. Një tactical pause për ekipën tonë, nuk është gjendja mirë, si që po shihet. Vazhdojnë, po tentojnë një full buy, edhe pse jo me një ekonomi të mirë, djemë tonë, kam vetëm një AK nga Genci dhe 4 pistoleta, apo jo është Rigon, cili ka mundësi të bëj buy dhe një AK tjetër. Vazhdojnë Bad News Eagles me 3 litor pranë midit. Hard to argue that B should be the focus when Anën tjetër është Rigon. Vazhdon të bëj pritje së bashku me bashkëtarët e tij, kurse i vetëm në afërsi të A-mainit, pra është Sinopsi. Not what you want to see if you're B&E. Only really Rigon that heals away from the rest of the Minjo pack. loj agresive nga ana e tyre për kontrollim të B-mainit. Rrisje prapa e Minjos tashmë drejtohet për në mid. Shojmë Minjon aty, Kej në B-side. Së bashku me Goofin që po e bën hold edhe Kevin. Lidhe në B-main ekipa jon.
Atëm një fake aty nga Sinopsi me ca utilities. Futet Seneri në drejtim të Gufit. Eliminot aty Seneri nga Kej. Flatro të Gufi. Minio të Flatro. GX për Minion. Gjithçka e barabart në këtë aksion. 40 sekunda të mbetura. Eliminot edhe Kej nga Rigon. Vazhdo Rigon të bëj edhe plantimin e bombës. Bot hold edhe Kej vrumi nga Sinopsi. 3 me 2 situata për Bad News Eagles. Një flash për Sinqen. Vazhdo Sinopsi të bëj pik. Ashtu dhe Rigoni për apati. Rigoni mit shot nga Hec këtu dhe shpot të shfullja jon. Sinqja të Killaro dhe pika e 3 të Bad News Eagles. Çfarë raundi i bukur ishte kë. Pra pom një pritje pran midit sa sekonda. E dinin që ekipa kundërshtare nuk po ndalishin që nga fillimi me lojën e tyre agresive për kontrollim të B-mainit dhe po ajo ndodhi nga Minio dhe bashkëtari i tij Hades, apo më falni ishte Kej. U pas sa sekondave u rikthyen prapa. Vazhdoi Sinopsi me një fake aty në afërsi të A-mainit, kurse 4 shajon vetë se arritën me u fut për në B-side. Lidhet këtu ekipa e polezve në afërsi të midit, aty në bridge. Lëshon dal nga dal, në pritje për ta vazhdon të jetë GX dhe Rigon. GX u bukur të Killaro, vazhdon Geci në killit tjetër Rigon në ndim për ta Minion tek GX Rigon në Minion, Hades tek Rigon, 3 me 1 kjo situatë për Bad News Eagles. Hades aty vetëm dhe pika 4. Vetëm edhe 2 raunde na duhet që ta marrim veten. Sepse ende nuk i dihet, ndoshta do të kemi edhe fitoren e raundit të parë në City Side dhe të rikthehemi 100%. Në City Side e ta gjemat fitoren e papritur. E të vazhdojt edhe rrugtimi për në ESL Conference League. Minio i vetëm në mit, 3 litar në B-side nga 9 team dhe Killaro me një max 7 shumë ma for në A-main. Shojmë lojnë e qetës Sinopsit në pritje për Killaron. Afërti që qëndron edhe Flatro, po e bën një luftë të ashpër në drejtim të Kejvit. Vazhdon Sinopsi për sërimin e lojtë të qetë. Killaro shumë afër me këtë max 7. Sinqajon me një flash, fake jump i Sinopsit, eliminot Sinopsi nga Killaro. Çfarë loje nga ky lojtar e pabesueshme. Minio në bridge aty të midit ta shohim Flatro. Ato ke timing të sakt Flatro këtu. Seneri që ka rrit eliminimin e Kate. 4 me 3 situata për pënin. Po tentojnë djemë një lojë agresive në B-split aty. Rigon të Killaroj vetëm Hades këtu në B-side. 40 sekonda, ta shohim Flatro në info për ta dhe baba qazim në eliminim të shpejt e Hades. Pika e 5 për Bad News Eagles. Pas time-outit të dytë, po shirë shikus të ndëruar, paka shumë edhe një qetësi nga në e tyre dhe ky rikthim. Se ishim me vetëm një round të fituar, tashmë me 5 pikë gjithsej. Mos të harrojmë me cekë është raundi i fundit pra në time-it. Jo ekonomi e mirë nga ana e 9, na duhet edhe ky round. Por që po vim me një loj full agresivitet. 4 lojtarë të ekipës në drejtim për në A-main. GX tashmë në pritje të Kevit këtu që eliminon Kane, Seneri në A-side, Sinopsi në Gufin, Rigon në Minion, i vetëm është Hades. Dy luftim këtu nga Hades dhe Rigon, eliminohet shfullja jon, 3 me 1 kjo situatë, Flatro me një trend dhe pika e 6 për Bad News Eagles. Jo edhe shumë keq. Ta shojmë a do të arrim ta zgjenjë raundin e parë këtu Bad News Eagles në City Side dhe të kemi një comeback në Anubis dhe të fitot ky best of trash. Rikthehemi shumë shpejt, shikues të nderuar, mos u largoni, rrini me ne.
part of beauty, but unfortunately, beauty is ephemeral. As Nine was able to find out the hard way. Now we go forward to see whether the Eagles can soar through on the CT side. Is it going to be a trend where the Jemi tash në pjesën e dytë në City Side ekipa jon. Vazhdojmë me dual beretas të Sinopsit në drejtim të Kevit në afërsi të B-side-it. Rigon në hold për në B-side. Në mid qëndron Gjex. Apo jo, është në heaven, më falni. Ekipa kundërshtare kanë vendosur me një harash për në A-side. Eliminohet Sener dhe flatrën nga Gufi. Emra Rottweiler. Gufi, Gufi. 4 killa ace prej Gufit. Ja hekën zigjirt. Ja hekën maskën, ulçu Gufi. kind of insane. Një ace shumë i shpejt, nuk kam as koment. Nuk arrit as me komentu qash e shpejt. Fakt sa si shpejt ke edhe kjo aksion. 10 me 6, 19. But he has been slowly creeping up and Urt Gufi, nuk ka që e nal Gufin. Vazhdoj me Rigon aty, i cili ka rritë të bëj push së bashku me Senerin, por po e shohim lojën agresive të ekipës 9, janë të fokusuar më shumë në A-main dhe në mid. Rigon në dy luftim këtu tek Killaro që gjen një eliminim dajti 5-4 kjo situatë. Blokohet tashmë dhe B-main nga Rigon, një lojë shumë me saktë e Rigonit. Kemi 3 lojtarë të ekipës sonë afërsi të Heaven A-side. Vazhdon Sinopsi në anën tjetër të K. Po mblidhet ekipa kundërshtare por në ekzekutim. Double kill i Siches. Hades në flatron. Hades këto në triple kill. 2 me 2 situata. Në low HP e kemi kundërshtarin ton Hades. Senere me një tentim. Një dink aty në drejtim tek Shaza. Minjo tashmë tek Rigon. I vetëm Senere në Heaven. Ka të info për Minjo Senere tashmë edhe tek Hades këtu. Shaza me një tentim e arrin këtë kill Senere. Vazhdon Senere. Senere aty deri në fund. Low HP tek Minjo. Shaza jon një tentim me atë spray në smoke. Mendon që e ka kundërshtarin në smoke, por po e shohim Minjo që po qëndron vetëm në atë dildo. Tërheqje propa e Minjos në A-main tashmë. Fake diffuse nga Senere kët e ka kuptuar edhe Minjo. Eliminot Senere pika e 11 për 9. But a very close affair here on the force buy from Bad News Eagles. But Pika e 11 për 9 team. I was worried about this. This is a problem that Bad News Eagles does sometimes have, that you're so desperate to try and punish the other team's economy that you'll buy into Një nervoze madhe po shit edhe tek djemt. Nuk kanë do një half buy, vazhdojnë me full buy. Full agresivitet nga ana e tyre. Tashmë në këtë round vazhdon ekipa kundërshtare me 3 lojtarë në drejtim për në B-main dhe 2 të tjerë në pritje të Kevit dhe A-main me Gufin. Right now the shovel is ready. Gotta be the ones to push it away. Hades me një pik tek Rigon. That's not the way to do it. Losing out mid. your M4 early on. Sure, it'll be recoverable, but man advantage won't be. Edhe në pritje këto lojtarët e 9 sa i përket midit. Afro dal nga dal edhe flatra në double doors. Pra pati që gjindet edhe Sinopsi me vetëm një deagle. Kurse Senere dhe Gjex janë në B-side shumë bukur flatro e gjen. Atë kill të kundërshtari jon Minjo. Vazhdojnë këto hedhje të utilities për tek Senere. Keqë po futën nga Kevi. Full control nga 9 në B-side. Atro me këtë pik. Ta shojmë. Në vëzhin Gjex dhe flatro ndë një eliminim nga i pozicion. To be honest, with that saved AK, this becomes a lot better leading into the next round. Po ecin edhe sekundat, nuk kanë kohë djemt. E shohim Kej. Eliminot edhe flatro nga Hades. Shtën Gjex me një tentim tek Gufi, por që kjo lojtar nuk ndalet deri më tash 20 killa nga ana e tij. Pika e 12 për 9. Even worse is that
Synopsy doesn't have Kevlar either, right? So it's not even like you saved the Kevlar plus AK, so you've got a high chance of a hero AK working out, so you will be forced to reinvest slightly, and that might seem small, but it is just one of those. E gjeti atë trade pas eliminimit Rigonit edhe Flatrën në mid, por që Seneri ishte I vetëm në B-side dhe nuk arriti të qëndronte atij ekzekutimi nga ana e kundërshtarëve me utilities. Shohim GX këtu me një one tap tek Minjo. Arrit të shpëtoj edhe Genci, blokohet pamja për të me një smoke. Nga ekipa kundërshtarë Synopsi me një info të sakt po Rigon që arrit edhe eliminimi I Gufit tashmë okej. Arrit të futet në side Synopsi shumë ofër në main dhe kemi një eliminim tjetër të Synopsit. Heads në Flatron, Seneri me një trade për të I vetëm killaro pranë midit. Shohim deri në fund GX pro pati me një timing në vetëm 11 HP GX e ka këtë info par killaron dhe trut direkt në zid për kundërshtarin ton pro pati GX. Ta shojmë edhe njëra këtë replay princesha jon me nga një one tap për shëndetje të ngrota për ekipën e poleshve. Pika 7 për bënen apo dhe pika e por në City Side. Shpresojmë të kemi një hype të mirë tek djem ton e ta rikthejmë këtë lojë sepse kemi pa deri më tash më shumë më duket se është City map se sa T-map. Nuk ndalit Rigon vazhdoj të bëj pik, ka lojë agresive nga ana e Rigonit në afërsi të brizit, nuk ndalit Rigon anën tjetër kemi edhe një molotov shumë të sakt nga Seneri, e ndëgjën aty kundërshtarin Kej, Rigon në ndim këtu por Senerin, vetëm një eliminim nga Rigon, është Keja I cili realizon atë trade, por nuk mungon edhe Flatro. Në eliminim për kundërshtarin Kej, nuk ndalit Flatro, që do tjetë rëzik këtu për Flatrën, sepse po e shojmë ekipa kundërshtarë në pritje për të qaza shumë ofër Flatros, me një smoke, apo jo është një flash I Flatros, vazhdon Seneri shumë bukur në hejtës, Flatro jonë me një pika të dhe, pika e të tashmë për ekipën ton, ishte një hold by, nga ana e tëre, nga ana e 9 team, ta shojmë, atërë shumë bukur në atë eliminim tek Kej dhe pastaj këtë double push I Senerit dhe Flatros dhe pashto ndima e Synopsit që erdhi edhe pika e 8 për ekipën ton. Shojmë Seneri, një flash aty, e vonon paksa lojën e kundërshtarëve që është Killaro I cili po mundo të futet shumë shpejt në drejtim për në B-side. Synopsi blokon anë tjetër edhe Omenin. Një loj shumë me qetë këtu nga 9 team dhe Seneri që ka rrit ta zgjej një kill të kundërstari on Kej në afërsi të Kejvit. Flatro vazhdon rrugën për në T-spawn ku shumë afër do të përballet me minion. Flatro jon shumë I sakt, trade I Gufit nuk mungon. 3-3 situata. Tërheqja e Gufit, Hejtës për sëri në të njëjtën pozicion, eliminon Rigonin. Rëzik këtu për Sinqen, nuk ndalet Hejtës, vazhdon të bëj këtë pritje. Janë një ekip shumë kanë lojnë të pa përshkrueshme 9 team. Not sure about where he's positioned, but as they clear out this B bomb site, they'll come to their own conclusions. Shpresojmë të vijë edhe ditat për ballë me ndonjë LAN turnament kundër 9 team, sepse kjo çka po ndodh është e pabesueshme. Hera e tretë që po dominojnë kundër Bad News Eagles. Në fakt janë shumë më të dobët se sa ekipa jon. GX tashmë në save, në fakt në tentim për save të AWPs. Don't get caught by somebody
getting aggro with a deagle like we have in previous rounds. Like, they might have rifles this time, but the playstyle doesn't change very much. Or B&E. But we want to see the most development out of this squad. You know, it comes to international competition. Fundojnë sekondat e bombës dhe pika 13 për ekipën kundërshtar e 9. Sometimes they do just fall a little flat. Nuk kemi ndoshta mundësi apo jo, është Flatro dhe Sinopsi me një ekonomi më të mirë dhe do të ketë edhe një drop aty për Senerin, do të jemi full buy shikues të nderuar në raundin tjetër. It's usually one's just not shown up to the plate, but you know, when it came to their maps, they came to play. A do të arrim deri në fund të mbahemi. Rigoni vetëm pranë midit, blokot aty me 2 molotova nga kundërshtarët K që vazhdojnë në rrugën për në cave. Atër në pritje për të... Një loj default, sikur se më erën nga ana e ekipës kundërshtare me 2 lojtarë në afërsi të B-mainit, një në mid dhe 2 të tjerë. Në A-main, K tashmë në Flatron për te smokut. Eliminot Flatron nga kundërshtari jon K. Vazhdon Seneri me një kundërpërgjigje, por që nuk e realizon edhe hedhjen e molotovit shumë mirë Seneri. Gjex në anën tjetër në drejtim të B-mainit, janë vetëm fake utilities nga Hades dhe Killaro. Vazhdon K të futë dal nga dal me bashkëtarën e tij Minjo. Pra kemi një B-split shikues të nderuar. 40 sekonda të mbetura, është Keja i cili po futet në entry. Seneri shumë bukur në të, Seneri e kërkon edhe killin tjetër. Minjo në ndjekje të Senerit, Seneri aty! Gufi në Sinopsi i Rigon tashmë me këtë trade. Të reshje prapa edhe C4-shit nga B-main aty është Hades i cili po vrapon. Por në A-side nuk ndalet prapa Rigonit qëndron edhe kundërshtari Killaro prej T-spawn. Gufi që ka rritë të futet në heaven position. Rëzik i maltu për ekipën ton. Shojmë, është dëgjuar Gufi nga Gjex apo jo? Eliminot Rigon nga Hades. Dead man cannot replace the firepower that this Desert Eagle gives him. Eliminim tjetër edhe të Genci nga Gufi. 14-8, vetëm 2 raunde larg fitores ekipa 9 në Anubis map. 9 are up to 14. 2 away from closing out this series and progressing further into our upper bracket here in the ESL Challenger League European playoffs. Ndoshta do të bëhet lojë për overtime nga djemt. Nuk ka ndonjë buy nga ana e tyre, kemi një tactical timeout prej Devil Walk. Jemi në një pozit që shumë vështirë të menaxhohet edhe loja tashmë për shkak mungesës ekonomisë dhe humbjes së radhazit të raundeve prej ekipës 9 që po na sjell probleme me këtë default play. Drawn to yourself, you make a move like bringing in Devil Walk, you're hoping for improvement. Shojmë edhe atë presionin për në B-main nga Hades dhe Killaro që nuk po ndalin qysh nga fillimi i raundit me utilities. Pastaj edhe loja agresive e kundërshtarit ton K me Minion. Dhe Sinopsin që po e blokon edhe kundërshtari Gufi në çdo round po drejtohet për në A-main. Pra kjo është loja e ekipës kundërshtare 9. Përsëri i njëjti sistem, sikur se më herët. Por tashmë një lojë më shumë pasive nga ana e tyre. That's what happens when you make 2 majors. That's long gone. So Devil Walk's adjustment period might end up being longer and, well, to be honest, harder. Hades me AVP në pritje për ndonjë push nga ana e djemve që po e shohim treshën ton aty Flatro Sener dhe Rigon në B-side kurse i vetëm gjendet Sinopsi këtu pranë midit. Change position me Gencin. Pra Gjex ka arrit të futet pranë A-mainit me AVP-n e tij. Ta shohim këtë aksion, dëgjohet nga Gufi Genci. A do të kemi një eliminim prej Gjex në drejtim të Gufit apo jo? Yeah.
Given your warnings, heard the scope, if anything. Ri smoke I Kevin nga flatro. Pra Kevin minion në afërsi të Kevin tashmë dhe Goofy në ndim për ta. Deri në fund do të shkojmë për një B execute apo B split me 3 lojtar në cave dhe 2 të tjerë Minion dhe Hades në B me nga ana e T-spawnit. Ta shojmë, eliminot flatro nga K. They need to find the entries. They need Seneri to shumë afër ti, super Seneri tek Minjo. Ta shojmë 15 sekunda, Seneri këtu minjet e tim, Jax në tim për ta. Vazhdon Jax në blokim të Kevit, por bomba është rikthyer në A-side. Dhe përfundon edhe ky round, shikues të nderuar. Double AVP nga Sener dhe Jax. Shumë e vështirë për ndonjë retake. Pra erdhi 9 team deri në fund për një B split dhe rikthehen prapa pas eliminimit të Minions nga Seneri. Dhe shumë shpejt do e shohim pikën e barazimit apo me pointin nga ana e tyre. But B&E were quick to reinforce the B bomb site, only for it to be the wrong side of the map. Kind of a crazy call. Maybe even Bad News Eagles flabbergasted that they've decided to go for a decision like it, but it gets them to 15 first. Means it has to be flawless now from the Bad News Eagles side. 15 me 8. Shtatë raunde radhazi ju duhet ekipës sonë që të rikthehemi. Tashmë një tjetër plan, një tjetër strategji po vjen nga ana e ekipës 9. Një lojtar në mid dhe 4 të tjerë shumë shpejt në drejtim për në A-side. Rigon shpëton nga Minjo. Rigon me një tentim prej smokut me AWP në ti tashmë në double doors position. Rigon shumë afër gjendet edhe Minjo. Vazhdon ekzekutimi në A-side. Minjo me një late play, double kill këto, triple kill I Minions, double kill I Synopsit, por që nuk rikthen asgjë. Completely dismantled on this map. 9 have outplayed them time and Eliminim nga Seneri tashmë tek Minion, 2-1 situata për 9 team. Ta shohim Seneri në pritje gjendet në heaven aty Killaro por të qazën. Down to the lower bracket if Seneri cannot do Seneri dal nga dal të lëshohet në A-side. Në anën tjetër Hades në pritje për të eliminim ndaj